Mirëmbrëma, mirëmbrëma nderuar televizionistë, mirë se erdhët në Open, mirë se erdhët në Top Channel. Zhvillohet sot në Berlin samiti për Ballkanin Perëndimor, vazhdon edhe në momente që ne po flasim, samiti i cili drejtohet nga kancelaria gjermane Angela Merkel dhe presidenti francez Macron. Dy janë temat kryesore, boshti themelor i këtij samiti dhe i këtij takimi të rëndësishëm, perspektiva europiane e Ballkanit Perëndimor dhe marrëdhëniet apo dialogu Kosovë-Serbi. Çfarë është arritur deri në këtë moment? Cilat kanë qenë takimet? Cilat janë pikpyetjet? Çfarë informacione kemi të konfirmuara dhe jo rreth këtyre dy temave të rëndësishëm? Rëndësishme edhe për Shqipërinë që ka përfshirë samitin, ne do të flasim pikërisht sonte me panelistët, po dhe me një sër personazhesh që do të kemi lidhje direkte edhe nga Berlini gjatë emisionit të sotëm. Ju prezantoj më një herë panelin e të ftuarve që kam në studio. Alfred Peza, mirëmbrëma, mirë se erdhët. Faleminderit që jeni me mua. Nerita Anceka, ish ambasador, antar i Këshillit të Ambasadorëve. Mirëmbrëma profesor, mirë se erdhët. Ervis Iliazaj, Gazeta Liberale, mirëmbrëma. Alban Dudushi, mirëmbrëma. Gazetarë, drejtuesi Top Show, Top Channel, mirë se erdhët të gjithë. Kemi disa linje të drejtë për drejta, si që thash në rrëtë të shikues, të cila do t'i prezentoj gjatë kohës emisionit, por për të gjitha ata që din pak rreth samitit Berlinit edhe pse ka qenë fokus i kryesor i gjitha mediave sot, kombëtare dhe ndërkombëtare, një material të shkurtër i përgatitur nga Staffi Open mbi samitin e Berlinit, çfarë është, çfarë qëllime ka dhe çfarë ka ndodhur. E gjithë Europa me syt nga Berlini. Samiti i Berlinit mbi Ballkanin Perëndimor tërhoqi vëmendjen e shtypit kryesor europian, kryesisht për shkak të dy pikave të rëndësishme. Perspektiva europiane e vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe mbi të gjitha dialogu Kosovë-Serbi. Samiti kryesor nga Angela Merkel dhe presidenti francez Emmanuel Macron dhe është parë nga mediat si samiti ku Europa do t'i thotë përfundimisht jo idesë së shkëmbimit të kufijve mes Serbisë dhe Kosovës. Kështu të paktën shkruante prestigjozja Der Spiegel. Ndërkohë pa akord për paranisjes së takimit, duke ju referuar burimeve qeveritare, televizioni publik gjerman deklaroi se për Serbinë dhe Kosovën mund të propozohet një marrëveshje e ngjashme me atë të vitit 1972 për pajtimin mes Gjermanisë Perëndimore dhe asaj lindore. Megjithatë, Hashim Thaçi ka deklaruar gjatë kësaj të hënës se nuk do të ketë dialog me Serbinë pa u bërë pjesë e procesit edhe SBA, duke i komplikuar pak ndoshta në këtë mënyrë zgjedhjen europiane. SBA më herët nëpërmjet edhe presidentit Trump ka deklaruar se mbështet çdo marrëveshje të dakordsuar mes Prishtinës dhe Beogradit, duke lënë të kuptohet këtu edhe ndryshimin e kufijve. Ndërsa perspektiva europiane e afërt e Shqipërisë dhe Maqedonisë duket po kaq e komplikuar sa çështja e kufirit Serbi-Kosovë. Deutsche Welle, referuar edhe burimeve diplomatike, ka deklaruar sot se presidenti Macron i ka kërkuar Merkelit të mos flitet fare për çështjen e negociatave dhe zgjerimit të BE-s, për aq kohë sa Unioni bëhet gati për zgjedhjet e Parlamentit Evropian. Ky ishte materiali, do të lidhemi tani direkt nga Berlini me Muhamet Veliun, gazetari Top Channel, i cili ka ndjekur nga afër punimet e samitit atje. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Eni, mirëmbrëma të ftuarve në studion tënde. Shikoj që je tek porta e Brandenburgut, një pikë shumë e njohur nga e Berlinit. Është e thjeshtë kuptohet se ku je në fakt. Atëherë e kam të pamundur t'ju dëgjoj Eni, të lutem. Okej. Okay. Atëherë regjia do të na ndihmoj më një herë me audion me gazetarin Top Channel Veliun, që do të kemi mundësi më pas edhe të komunikojmë me të nëpërmjet nëpërmjet pyetjeve, konfirmon edhe një herë që nuk e dëgjon në studion. Dakord, ndodhin tonë transmetime direkte dhe transmetime kaq intensive që do kemi sot, do kemi disa lidhje direkte nga Berlini, nderuar teleshikues, për të kuptuar më shumë çfarë ka ndodhur në samit dhe mbi të gjitha, cilat janë mesazhet kryesore, çfarë pritet të ndodhë. Dhe kemi ndarë sigurisht në dy pjesë, çfarë do ndodhë me Shqipërinë dhe çfarë do ndodhë me dialogun Kosovë-Serbi. Deri tani ka një konfuzion. Deklarata është për Shqipërinë, Peza, mund ta themi? Kryeministri duket shumë optimist, më pas do kemi dhe materialin e krahasimit deklaratave. Ministri Caka duket optimist më shumë se kurrë dhe duket sikur ka një hije dyshimi se cila është e vërteta. Kjo që ishte një ditë
e mirë për Shqipërinë, në sensin që takimet gjithmonë të kryeministrave apo të drejtuesve kryesor politik të vendit me politikanët më të rëndësishëm të Evropës, kur është fjala për kancelaren Merkel dhe presidentin francez Macron, dhe aq më tepër në një summit dedikuar problemeve të Ballkanit Perëndimor dhe ku fokusi themelor ishte sigurisht çështja e dialogut Kosovë-Serbi, por pika e dytë ka qenë pikërisht avancimi i Shqipërisë dhe Maqedonisë së Veriut në agjendën e integrimit evropian. Dhe nuk kuptohet nëse është folur për këtë gjë apo jo, nëse Franca ka pranuar në të lidhë parazjeve, nëse në të gjitha deklaratat, qofshin ato të qeverisë shqiptare, qofshin ato të qeverisë gjermane, sigurisht që është folur për këtë çështje, është folur edhe për pesë detyrat kryesore të shtëpisë së Shqipërisë, një prej cilave sigurisht që ka të bëjë me reformën drejtësi, ku Shqipëria ka mbështetjen e plot të Gjermanisë, për shkak se do të thënë që jo se është qeverisja socialiste tani dhe e ka thënë kryeministri Edi Rama, por është pranuar gjërësisht si një nga reformët më sukseshme nga vëndet e rajonit të cilët aspirojnë avancimin e mëtejshëm në procesin e integrimit. Dhe sot është konfirmuar mbështetja politike e plot e kancelares gjermane në lidhje me këtë proces, dhe nga ana tjetër Çakaj, po Rama është më kujdesshëm deklaratë. Mund të bësh një koment për e kemi edhe si deklaratën e qeverisë, nëse do duhet. Është një gjë. Vetëm duhet të mos ngatërrojmë dy gjëra, të cilat besoj se do të sqarojmë gjatë debatit, qëndrimin dhe dashjen politike të kancelares gjermane dhe procedurën teknike burokratike administrative, mirë, parlamentare që ndiqet më pas. Në momentin që ka një dashamirësi dhe dakordsi të plot dhe një po të plot nga Gjermania për marrën e datës për çelë negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian, sigurisht që gjërat bëhen gjithmonë më të lehta. Ka një dallim mes Gjermanisë dhe Francës për arsye edhe të zgjedhjeve dhe problematikat vërmshëve politike. Se kam lidhjen e drejtë për drejtë, nuk dua që të zgjedhjeve të majit në Parlamentin Evropian. Okej. Me Veliun, regjia më konfirmoni nëse kam audion, met më dëgjon tani apo jo? Po, jemi. Po thoja pak më parë që të shikoj që je ke Porta e Brandenburgut, një pikë shumë e njohur e Berlinit. Në fakt e shfrytëzon gjitha mediat për lidhjet e drejtpërdrejta dhe lidhjet live. Ishim duke biseduar në studio pikërisht për një lloj kakofonie ose misteri të deklaratave të zotit Çakaj dhe Ramës për çështjen e negociatave. Mund të na thuash diçka më shumë për këtë çështje, Veliu? Regjia, të lutem videon më mat. Veliun. Atëherë edhe unë dua ta ndaj raportimin tim në dy pjesë për Shqipërinë edhe për Kosovën. Le të ndalemi në atë çfarë është biseduar mes kancelares Angela Merkel dhe kryeministrit Edi Rama. Është e vërtetë deklarata e zyrës së shtypit në kryeministri ka pak detaje, por unë kam arritur të mësoj se sikurse edhe në takimet e shkuara me kryeministrin Edi Rama, kancelarja Angela Merkel ka ofruar mbështetjen dhe suportin e saj për sa i përket proceseve integruese për Shqipërinë. Vlen të theksohet fakti, nëse do të referohemi deklaratës për shtyp të kancelarës, ajo tha se ky summit nuk ka të bëjë me zgjerimin dhe se kjo është një çështje që i përket Komisionit Evropian. Megjithatë, gjatë takimit ajo ka theksuar mbështetjen për vendin tonë në proceset integruese. Ndërkohë duhet të marrim edhe në analizë dhe në konsiderat atë çfarë tha presidenti i Francës Emmanuel Macron, edhe ai e përmendi faktin se ky summit nuk ka të bëjë me zgjerimin, por fokusi është gjetur pra tek Kosova, tek dialogu mes Prishtinës dhe Beogradit, ndërkohë që vlen me shumë interes për të parë se cili do të jetë qëndrimi i Francës në ditët dhe në javët në vazhdim, pasi diskutojmë për çështjet e zgjerimit me Bashkimin Evropian në një kohë të trazuar për Europën, pasi priten edhe zgjedhjet për Parlamentin Evropian. Pra, nuk është një klimë e favorshme për të diskutuar në kancelaritë e Europës për sa i përket integrimit. Nuk mund të themi pra që kemi një mesazh të qartë të Berlinit për negociatat e qershorit. Mbështetje. Kemi mesazh mbështetje, por deri këtu, thjesht mbështetje nga kancelarja Angela Merkel, një mbështetje e cila është reflektuar dhe shprehur prej saj edhe në takimet e shkuara me kryeministrin Edi Rama. Me të doja të dija, në këto momente vazhdon takimi, apo jo?
Në fakt, samiti ka mbaruar eni, kancelarja Angela Merkel, presidenti Macron, dhe të gjashtë liderët e Ballkanit Perëndimor janë në një darkë, ka filluar një darkë e lirë, ku po bashkëbisedohet. Ndërkohë, ndoja të ndalesha pak në fokusin kryesor të këtij samiti në Kosovë. Për çështjet e Kosovës, kam arritur të mësoj se çfarë ka deklaruar presidenti i Serbisë, zoti Vučić. Ai është shmangur, është tërhequr nga ideja e shkëmbimit të territoreve, paçka se presidenti Aleksandar Vučić nuk e ka adresuar asnjëherë publikisht tezën e këmbimit të territoreve me Kosovën. Këtu në Berlin, në samitin e Ballkanit Perëndimor, ai është shprehur se nuk është një ide e mirë shkëmbimi i territorëve, po ashtu burimet më thonë se zoti Vučić ka deklaruar se çështjet e mbetura pezull problematika mes Beogradit dhe Prishtinës do të zgjidhet në bazë të së drejtës ndërkombëtare. Ndërkohë, unë kam edhe atë çfarë ka deklaruar presidenti i Kosovës, Hashim Thaçi. Nuk ka marrëveshje pas së bashkuara të Amerikës. Nuk ka marrëveshje pas së bashkuara. Jo, nuk e ka thënë. Aha. Kjo nuk e ka thënë samit këtë eni. E ka thënë një intervistë apo jo? Atë deklarat e ka dhënë një intervistë ekskluzive për Top Channel, se ai mendonte që nuk priste ndonjë mrekulli nga ky samit në Berlin, madje ka theksuar se për aq kohë sa natyrisht nuk janë Shtetet e Bashkuara të Amerikës, ai nuk shikonte dritë në fund të tunelit për të zgjidhur mos marrëveshjet mes Prishtinës dhe Beogradit. Më lejo eni të citoj atë çfarë ka deklaruar presidenti Hashim Thaçi në këtë samit. Situata dhe relacionet janë në nivel të ullët me Serbinë, prandaj në rrethana të tilla shumë iniciativa të mira nga procesi i Berlinit kanë mbetur pa u realizuar. Kjo situatë e keqe nuk mund të tejkalohet vetëm me deklarata dhe premtime abstrakte. Duan vendime të guximshme nga shtetet e rajonit, të cilat nuk do të ndodhin për aq kohë sa nuk ka vendime të guximshme edhe strategjike nga Bashkimi Evropian dhe shtetet anëtare. Më tej presidenti Thaçi ka deklaruar se edhe pajtimi do të jetë i pamundur për aq kohë sa Serbia dhe Bosnjë-Hercegovina nuk njohin pavarësinë e Kosovës. Gjermania dhe Franca, ka thënë më tej presidenti Thaçi, kanë mundësi ta marrin leadershipin për këto vendime të guximshme, por një prej vendimeve të para që Bashkimi Evropian do të duhet ta merrte është liberalizimi i vizave për qytetarët tanë. Kosova padrejtisht ka mbetur vendi më izoluar në Europë. Qytetarët e Kosovës janë populli më pro-europian në rajon dhe është shumë e padrejtë të diskriminohen në këtë mënyrë. Pra, theksi i presidentit ka qenë tek liberalizimi i vizave. Dakord, Met, falenderoj. Besoj nuk ka asgjë tjetër për të shtuar, ke qenë konqist, falenderoj. Ne pas pak do të lidhemi me Berat Buzhalën për komentet rreth këtyre deklaratave dhe çfarë do thotë për Kosovën e gjitha kjo. Faleminderit për këtë raportim, Met, nga Berlini për programin Open. Faleminderit edhe një herë. Po, Peza, vetëm një fjalë. Jo, si më frik, jo, nuk mund të thuash. Jo, sepse më pyetët a ka kakofoni, doja ta thoja që nuk ka as pak kakofoni. Okay. Është shumë e qartë. E tha edhe Muhamet Veliu që ka qenë gjithë ditën atje, një gazetar me shumë përvojë në mbulimin e këtyre çështjeve, që ka pasur mbështetje politike të qartë nga kancelaria e Merkel. Okej, okay, atëherë ne qëndrojmë në pjesën e parë të flasim për reflektimin shqiptar, pra faktorin e Shqipërisë, negociatat, mbështetjet e tjerë në këtë samit dhe më pas ndalemi tek Kosova. Për çfarë po flasim? Për një lloj konflikti ose misteri, dy deklarata të ndryshme ose të paktën me tone të ndryshme nga kryeministria dhe nga Ministria e Punëve të Jashtme. Ta ndjekim, është 60 sekonda material që lexohen këto dy deklarata dhe ti komentojmë në studio. Për paranisjes së samitit të Ballkanit Perëndimor në Berlin, kancelaria Merkel pati një takim që zgjati afro 30 minuta me kryeministrin Edi Rama. Zyra e shtypit e kryeministrisë njoftoi pas takimit se aty u diskutua mbi ecurinë e reformës në drejtësi dhe procesin e integrimit të Shqipërisë në Bashkimin Evropian. Kryeministri Rama foli edhe për pritshmërinë e qeverisë shqiptare për raportin e Komisionit Evropian që pritet të publikohet në fund të muajit maj. Kryeministri Rama e falenderoi kancelaren për vëmendjen e vazhdueshme dhe mbështetjen që Gjermania
ka dhënë për të shtyrë më tej rrugën e Shqipërisë drejt Bashkimit Evropian, thuhet në njoftimin e zyrës së shtypit të kryeministrisë. Por ndryshe nga njoftimi i kryeministrisë që ishte më i ftohtë, ministri i jashtëm në detyrë pas takimit shkruajti në Facebook. Takimi me kancelaren Angela Merkel konfirmoi edhe një herë mbështetjen absolute të Gjermanisë për çeljen e negociatave për antarësim të Shqipërisë në BE. Iliazaj. Unë ndryshe nga Alfredi, shpresoj shumë që të jemi gabuar, nuk është se më lë shumë optimist ky takim për çështjen e procesit të integrimit të Shqipërisë dhe çeljen e negociatave. Me them sinqerisht, shpresoj shumë që të jemi gabuar, po kam përshtypjen dhe kam frikë që nuk do të gaboj. Duket klima, duket që ka një lloj stepje në procesin e zgjerimit të Bashkimit Evropian drejt Ballkanit Perëndimor. Dhe këto konferenca në gjykimin tim për sa i përket çështjes së integrimit, edhe pse fokusi kryesor ishte te marrëdhëniet Kosovë-Serbi, kanë shërbyer Bashkimit Evropian për të mbajtur një lloj koneksioni brenda Ballkanit në pamundësi për ta integruar atë. Çfarë duhet të them? Ka qenë nga konferenca e Selanikut dhe profesor Cega e di shumë mirë 2003-shit dhe deri tani që çështja e Ballkanit Perëndimor, integrimi i tij trajtohet nëpërmjet konferencave. A thua se është një marrëdhënie diplomatike? Këtë kuptim unë nuk i besoj shumë këtyre konferencave, edhe pse kanë pasur suksese të rëndësishme, por deri tani nuk kanë patur ndonjë rezultat. Nuk kanë patur produkt. Nuk kanë patur produkt për integrim. Mesazh, tani mbështetjen e kemi pasur gjithmonë. Mbështetjen e Gjermanisë sigurisht që ne e kemi pasur gjithmonë. Çështja është që unë situash nuk jam optimist për çeljen e negociatave të Shqipërisë në qershor, për kontekstin e brendshëm të Shqipërisë dhe për kontekstin e jashtëm të reflektojnë një përplasje apo jo? Jo, nuk reflektojnë përplasje, në kuptimin dhe nga vetë takimi ishte shumë protokollar, shumë formal. Unë do të isha, si thua, do të kishte vend për një analizë më interesante, le ta quajmë kështu, nëse do zhvilloj një takim kokë më kokë midis Ramës dhe Merkelit pa gazetarë, sepse aty fliten dhe gjërat më të rëndësishme. Fakti që takimi u bën në një mënyrë kaq formale dhe mbylla, ideja është që fatkeqësisht, ideja është që këto konferenca deri tani janë përdorur nga BE-ja. Sepse, shiko, dhe e mbylla, Bashkimi Evropian dolet në një dilemë me Ballkanin, në raport me Ballkanin Perëndimor. Nga një anë i intereson strategjikisht dhe geopolitikisht që ta ketë aleat, që mos të shkoj, mos të derivoj drejt politikave të lindjes e të Rusisë e kështu me radhë, dhe nga ana tjetër është në pamundësinë për ta integruar atë. Dhe midis këtyre dy dilemave, atëre ka zgjedhur këtë mënyrë për të mbajtur kontakte me Ballkanin Perëndimor. Edhe për faktin se është një iluzion, ne duhet ta themi, nuk ekzistojnë kritere kolektive të integrimit në BE. Po mundohet dhe po jepet ideja sikur Ballkani Perëndimor do integrohet në mënyrë kolektive dhe i gjithë si rajon. Kolektive, të paktën me Maqedoninë, ëh. Po është për tani për këtë ka është iluzion, sepse kriteret janë individuale për të hyrë në Bashkimin Evropian. Një shtet mund të ketë plotësuar kriteret dhe një shtet jo. Dhe kjo është ajo që do të thoya. Thjesht doja të që ky samit nuk ishte samit ekskluziv për çështjet e integrimit të Shqipërisë dhe të Maqedonisë së Veriut, të cilët janë dy shtete që kanë ecur paralel deri tani në këtë proces. Ashtu siç kanë ecur paralel përpara nesh Mali Zi dhe Serbia, ashtu siç janë pas nesh Kosova dhe Bosnia. Por duhet të kuptojmë në këtë samit, i cili nuk ishte ekskluziv për këtë çështje, kishte një takim posaçërisht mes kancelares dhe kryeministrit, ku aty janë dhënë mesazhe optimiste politike. Pra, sepse ky samit nuk mund të jepte më shumë se kaj. Ka dhënë maksimumin, pavarësisht se kam lajme të fundit që ka shtete ndryshme që kanë treguar pakënaqësi, Hashim Thaçi për shembull, apo Zaev ka kërcënuar deri me dorëheqje, sepse është i pakënaqur nga samiti, por mesazhi politik për Shqipërinë ka qenë i pakënaqur. Ka qenë i pastër. Dhe ka qenë me dorëheqje si nëse nuk hapen negociatat. Si kryeminist. Nëse nuk hapen negociatat në qershor, Zaevi ka thënë ka një veçori, Maqedonia. Ky është reflektim pozitiv për një kryeminist. Edhe një herë, ka një veçori Maqedonia nga Shqipëria, sepse Maqedonia ka bërë atë që s'ka bërë ndoshta ndonjë shtet tjetër në historinë e njerëzimit, unë nuk e di, profesori është edhe historian, përveç se arkeolog i njohur, që ka ndryshuar emrin, më kupton, vetëm e vetëm që dhe priste me sa duket një gjë më konkrete, por në kontekstin e mesazhit politik, Shqipëria e mori të qartë, të pastër dhe të plotë këtë mesazh. Pastaj procedurat
dhe hapat e tjerë janë një diskutim tjetër. Vetëm një sekund, okay, për atë se që tha... Ok, se kam edhe profesor që s'ka fol akoma. Mm-hmm. Okay. Po, Maqedonia normalisht ka drejtjet e mërzitur në këtë situatë, se si shkon procesi, sepse s'ka pse të... Do përdojnë, ata mendojnë që s'ka pse të mbajnë pengi Shqipëris, pra që të vazhdojnë të ecin paralelisht, nërkohë që ajo i ka mbyllur gjithë e sapet e veta me Greqinë, dhe tani pret praktikisht përblimin për gjithë. Dhe në fakt, momenti që asaj refuzohet hapja e negociatave në qershor, Zaevi vendoset brenda vendit të tij, vendoset në një situatë shumë pa favor shumë politikë. Dhe pastaj ndryshon komplet patjetër, ajo ka një kontekst gjeopolitik dhe prandaj, më të gjerë se Maqedonia. Prandaj Zaevi lujti taktikisht sot duke thënë që nëse ne nuk marrim negociatat, un i iki nga kryeministri, ndërkohë që është karta më e fortë e perëndimit aktualisht në Maqedoni. Kështu. Të kërkoj ndjes profesor do ta jap fjalën, por më njëherë mbas lidhje drejt për drejt prapë nga porta e Brandenburgut, ku për ne është Berat Buzhala. Edhe ai e ka ndjekur në Berlin nga afër të gjithë samitin përgjatë ditës së sotme. Buzhala, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, Eni. Dua të pyes për atë që edhe të intereson më shumë. Çfarë solli për Kosovën ky samit? Po besoj që tema Kosovës është tema kyçe si problematik. Çështja po diskutohet edhe sipas burimeve që tash kanë filluar gradualisht me ardhe dhe mesazhe telefonike, është diskutuar edhe tash në pjesën e dytë do të diskutohet vetëm për Kosovën, çështja e një ideje të re politike për një shuttle diplomacy, për zgjidhjen e problemit ose për arritjen e një marrëveshje mes Kosovës dhe Serbisë. Pra qartazi duket që ideja për ndarjen edhe korrigjimin e kufive e cilën e promovon të zoti Thaçi ka marrë fund si ide. Kjo ishte edhe arsyeja pse ne këtë takim nga Kosova, pastaj nga Serbia morën pjesë nga dy, edhe presidenti edhe kryeministri. Pra pjesëmarrja e zotit Haradinaj në këtë takim duket që ishte në këtë frymë. Mirë po, është tepër interesant me thonë Eni gjatë deklaratave për shtyp që i banë edhe zoti Thaç, edhe Macron, edhe Merkel u diskutu edhe u nënvizu fuqishëm që rajoni Ballkanit e problemi Kosovës me Serbi është çështje evropiane. Pra më në fund Franca dhe Gjermania me gjas do ta injorojnë, do ta anashkalojnë Brukselin dhe zonjën Mogherini, e cila ishte e dorës dytë gjatë gjithë kësaj ngjarje dhe do ta marrin nën kontroll problemin. Ata kanë fol gjatë deklaratave tyre për krizën e refugjatëve, për çështjen e sigurisë, prandaj do të ishte papërgjegjësi e madhe nga këto dy shtete, pasazhe nga Gjermania, e cila ende po i vuan krizën e refugjatëve nga Siria, që të provokohet një konflikt i mundshëm në Ballkan dhe të përballet edhe me një val tjetër të refugjatëve. Ata përmendën gjatë deklaratave tyre që Evropa po përballet me krizën e refugjatëve. Pra, pjesëmarrja e këtyre dy motorëve të Bashkimit Evropian në nënvizimin e fuqishëm i çështjes së Kosovës, unë po besoj që e ka hapë një cikël të ri. Pra kjo është një moment i ri për Ballkanin edhe për Evropën, ku dy njerëz më të fortë të Evropës me gjatë do të provojnë të japin zgjidhje çështjes së Kosovës. E kuptoj, megjithatë kemi presidentin Thaçi që në intervistë për kolegun për Top Channel ka thënë se nuk ka marrëveshje pas edhe të Bashkuarit të Amerikës, pa i drejtuar SBA-ja, pra kjo nuk mbaron vetëm me Merkel dhe Macron, nuk ka folur ende Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kështu ka thënë presidenti Thaçi sot. Zoti Thaçi jo vetëm sot, në disa ditët e fundit, në fakt, prej momentit kur është caktuar ky takim, ka provu me minimizu peshën e këti takimi. Pra, edhe statuset e ti në Facebook, edhe gjitha ato kanë deklaru, pra, që do t'jetë takimi regullt, deklaratat i kanë thonë që nuk do të ketë diçka të jashtëzakonshme, por prej fillimit ai ka provu me minimizu këtë, sepse i ka pengu dhe prezenca zotit Haradinaj. Zoti Thaçi nuk e duron rivaliteti, nuk e duron prezencën e dikujt nga Kosova në një takim kaq të rëndësishëm ku morin pjesë Macron dhe Merkel. Nëse dikush pretendon të thotë që prezenca Merkel dhe Macron nuk është mjaftueshëm e rëndësishme sa për mu konsideru takimi jashtëzakonshëm, atëherë kjo është naivitet dhe është qesharake. Pra zoti Thaçi dhe përmes tij edhe njerëz të afërt tij me djalë kanë deklaruar kohët fundit, jo vetëm atë që e deklaru sapo e deklaroveni, kanë deklaruar që Gjermania në fakt nuk ka qenë pro pavarësisë Kosovës, pra janë gënjeshtra dhe trillime të jashtëzakonshme që i bojnë dëm të jashtëzakonshëm çështjes së Kosovës edhe aleancës së Kosovës me Gjermaninë. Dihet mirëfilli nëse Italia është partner strategjik i Shqipërisë, për shkak që atje janë rreth ta zem gjysmë milioni shqiptar, Gjermania ka qenë dhe mbetet partneri strategjik i Kosovës në kuadrin e Bashkimit Evropian. Pra, lufta e Thaçit me Gjermaninë
Pastaj mos e harrojmë se zoti Thaçi sot e takoi edhe ambasadorin amerikan që është në Gjermani, i cili njihet si rival kryesor i zonjës Merkel këtu. Pra zoti Thaçi po bën çdo gjë që po mundet me minimizuar rolin e Gjermanisë dhe me shtyp përpara projektin e tij për ndarjen e Kosovës. Mirë, po më gjithashtu kjo çështje përfundon sonte këtu. Ja, unë jam i bindur se nuk do të ketë më. Po, ju mendoni që nuk do ketë një përpjekje tjetër nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës për ta vazhduar atë ide? Pra ju mendoni që është e mbyllur apo ka diçka të vërtetë kjo ajo që thotë Thaçi? Të lutem edhe një pyetje nga edhe për të plotësuar këtë që thotë Eni. Vetëm ta thoni. Jo, për ta plotësuar, këtë pyetje që të drejtoi Eni dhe e vazhdon bisedën pastaj. Apo më dëgjon? Ai dëgjon Dudushin? E dëgjon Dudushin? Dudush. Apo më dëgjon Bera? Po. Hajde edhe një herë. Po. Do më thonë, për të plotësuar atë që sapo të pyeti Enin. E trajtove Thaçin sikur gjithçka po e bën i zënë në çark dhe me kokën e tij. Mendon që amerikanët nuk kanë fare dorë në këtë sjellje të Thaçit të këtyre ditëve dhe sot në Berlin? Dudush, unë besoj që zoti Thaçi avanturën e tij e ka filluar me anë të grupeve të lobingjeve. Pra, ideja korrigjimit të kufijëve ndarjes Kosovës, coptimit territorit të Kosovës nuk ka qenë ide formale, nuk ka qenë institucionalizuar. Ndarja e Jugosllavisë nga fillimi e ka pas vetëm një parim, që të mos preken kufit, të ruhen kufit që njësitë federative i kanë pasë në kuadër të Jugosllavisë. Ka qenë jashtëzakonisht e rrezikshme për Gjermaninë dhe për Evropën që të krijohet një precedent i tillë ku të fillon me ndarje kufivën Kosovës në Kosovë dhe pastaj të pretendohet që kjo të mos afektoj Bosnën, e cila gjithashtu është jashtëzakonisht në një krizë të madhe. Prandaj Gjermania e zgjedhi që del nga neutraliteti në problemin e Kosovës, sepse në fund ata do ta paguajnë çmimin. Ajo që është interesant me Shtetet Bashkuara të Amerikës, ata tash do të futen në pothuajse në fushatë zgjedhore. Atje do të kemi zgjedhje vitin e ardhshëm. Administrata amerikane nuk do të jetë më e fokusuar çysh ka qenë deri tash. Pra barra do të ngelet mbi Gjermaninë dhe Francën, sepse ato do ta paguajnë çmimin. Pra po duam në vizu këtë fakt që Shtetet Bashkuara të Amerikës tashmë janë në kulmin ose do të fillojë kulmi fushatës zgjedhore dhe zoti Trump dhe administrata e tij do të jenë shumë të interesuar mi fitu zgjedhjet vitin e ardhshëm, sesa mu preokupuam një problem të komplikuar siç është ai i Kosovës dhe i Ballkanit. Kam edhe një ndërhyrje nga Peza, po? Përshëndetje. Nuk mund të gjejni. Alfred Peza dëshiron të bëjë një ndërhyrje, një pyetje, koment, ta shohim. Po, Peza. Berat, përshëndetje. Okay. Përshëndetje, okay. Berat. Përshëndetje. A ka rrezik që media e Kosovës, opinioni publik, komentatorët, opinionistët, analistët, përfshi dhe ju, ta trajtoni gjithë të çështje kaq shumë të rëndësishme historike për ardhmërinë e raporteve Kosovë-Serbi dhe të Kosovës në Bashkimin Evropian si një çështje e brendshme mes Thaçit dhe Haradinajt, i mes presidentit dhe kryeministit, dhe jo si një çështje për tek saj? Fredi, problemi esencial i gjithë kësaj është që zoti Thaçi këta ka fillu si një driblim, si një manovrim të ti personal. Pra, çështja e Kosovës nuk do duhet lidhej me fatin e zotit Thaçi. Ne gjithë besojmë, kemi gjithë drejtën e botës me besu që zoti Thaçi është në një farmase i shantazhueshëm nga tribunali special. Lidhjet e tij okulte, pra të panditura për opinionin publik, takimet e tij sekrete me zotin Vučić na bëjnë gjithve me mendu që kjo zgjidhje që ai në cilën ai është fut, ku ne nuk kemi informata, pra ai ka folur për korrigjim të kufive, një ditë ka deklaruar që nuk japim asgjë, ditën tjetër ka thënë që e japim veriun, një ditë tjetër ka thënë që e marrim luginën e Preshevës. Pra gjitha kanë qenë këto avantura që një shtet, siç është shteti i Kosovës, shteti i ri, nuk guxon mulshu kaq thellë e pa pas informata të mira. Pra zoti Thaçi gjitha këtu i ka bë dhe ka kërkuar diskrecion. Pra ma lejoni mu, me një fjalë ai ka deklaruar që ma lejoni mu çështën e Kosovës, pastaj unë ju njoftoj ju gjithve me rezultatin. Pra nuk është çështja e Kosovës, nuk do duhem u lidh me zotin Thaçi. Zoti Thaçi për mu është një person i cili është nën hetimin nga tribunali special. Serbia ka shumë dëshmitar që janë të lidhur me tribunalin special. Pra gjithë avantura tribunali special është të lidhur me dëshmitar që vijnë nga Serbia. Pra takimet e tij të shpeshta jashtë syve të opinionit publik me presidentin Vučić. Tribunali special, kjo çështja e prekjes kufive, këto gjitha unë mendoj që janë të lidhur në një formë. Ne s'kemi informatat e duhura, se s'kemi as se si mi pas ato, sepse këto janë zhvilluar në mënyrë jo transparente. Prandaj ne si gazetar normalisht që ndonjëherë kemi pas ndoshta edhe si më thon analizat të ngutshme,
Mirë po, për analizat ngutshme ne edhe na u falet, po nuk na u falet nëse merren vendimet ngutshme. Pra zoti thotë që po provon me marr vendimet ngutshme për çështjen e Kosovës, për arritjen e një marrëveshje finale me Serbinë. Edhe ndërhyrje nga peza? Jo, thjesht për të ushqyer diskutimin që kjo nuk është e mundur sepse më duket pak si folklorizim i kësaj çështje nga ana e një pjese të medias dhe opinionit publik në Kosovë, por edhe në Shqipëri përjedhoi ku qëndrimet e tilla, të cilat nuk janë në dorë vetëm Zotit Thaçi, kanë parasysh këtu që sot në Berlin ishte edhe kryeministri Radinaj, kanë parasysh këtu që parlamenti i Kosovës ka marrë një vendim për të krijuar një agjendë dhe një grup të posaçëm që do merret me çështjet e bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit, mes Kosovës dhe Serbisë, dhe nga ana tjetër, në fund fundit, nëse arrihet diçka, e gjitha nuk mund të ketë asnjë vlerë juridike, kushtetuese apo të zbatueshme në praktik, pra aq kohë sa ajo nuk do të miratohet nga parlamenti i Kosovës ose me referendum nga populli i Kosovës dhe kështu me radhë. Pra, kam frikë se do duhet lën pak më njan folklorizmi dhe individualizimi i politikës deri në këtë skaj për çështje kaq shumë të rëndësishme, okay, në mënyrë që mos jemi tifoz të thashit apo Radinajt nga pikpamja personale, por të ngjitemi në lartësinë e rëndësisë historike që e rëndësisë historike që ka ky moment dhe ky proces. Okej. Okay. Faleminderit Peza Pushala. Jo, po, Peza, Zoti Thaçi nuk ka mandat, nuk ka pas mandat, nuk është e autorizuar nga askush që të flasë për ndarjen e Kosovës. Ai e ka bë këtë duke e shkel kushtetutën. Prandaj ne nuk kemi pas se si të qëndrojmë në heshtje kur një protagonist, Zoti Thaçi, i cili njihet si politikan i papërgjithshëm, i cili merr veprime kokën vete, edhe ne qëndrojmë në heshtje, ta tolerojmë një avanturë të tij duke mos e ditë se çfarë do të ndodhë fare në fund. Prandaj nuk është çështje folklorit, kjo është çështje e një lloj accountability tonën përballë presidentit të shtetit, i cili në një terr informativ total vjen një ditë thotë kena me marr luginën e Preshevës, ditën tjetër thotë kemi me dhënë asgjë, ditën tjetër thotë kena me dhënë veriun e Kosovës. Pra, zoti Thaçi nuk është gazetar, nuk është analist. Zoti Thaçi është president i shtetit. Edhe ne e trajtojmë me seriozitetin e presidentit të shtetit. Nëse presidenti i shtetit jep deklarata të çthurura në një har kohor prej 8 muajve, ne s'kemi se si të mos jemi të shqetësuar për fatin e shtetit tonë. Prandaj është gjithë drejta jonë atakon me majt përgjegjës zotin Thaçi për gjitha këto që i thot, edhe për gjitha këto që i ka bë gjatë këtij viti të fundit. Po, operat, por asnjë nuk na takon që si gazetar apo si opinionist ose si njerëz që na jepet mundësia flasim publikisht, i themi presidentit të Republikës pa përgjegjësim, apo jo. Ai është jo, nena, jo. Nëse presidenti jo, Peza, nëse presidenti i Republikës gënjen, edhe ne i kemi gjitha deklaratet e tij që ai po gënjen, ne i kemi gjithë drejtën e botës, edhe kemi drejtën profesionale me deklaru publikisht që ai po gënjen. Presidenti Thaçit gjatë vitit fundit ka gënjur disa herë. Pra i kemi deklaratat, edhe nuk kemi çka turprohemi ose çka brengosemi, nëse ai është i papërgjithshëm dhe të mos e quajmë me emrin e vërtet. Okay. Duke mos i quajtur me emrin e vërtet, ata kanë kriju komoditetin me dhënë deklarata të ndryshme çdo javë, varësisht prej studios ose varësisht prej gazetarit që e kanë. Okay. Unë nuk e kam asnjë shqetësim, nëse i thon presidentit të shtetit që është i papërgjithshëm, që ka gënjur në shumë raste në gjatë vitit fundit. E qartë. Nuk kemi përgjigjen e Thaçit, duhet mos a kthejmë në një gjyqë se të merremi me çështjen. Po, Iliazaj. Iliazaj. Berat mi mbrëma. Berat ju thatë që teza e marrëveshjes midis Serbisë dhe Kosovës për një ndryshim të mundshëm konfliktit është ka mbaruar një herë përgjithmonë, apo jo? Nuk do të diskutohet më si ide. Jo, pyetja që kam unë është kjo që a qarkullon ndonjë perspektivë alternative aty në ato qarqe se si Kosova do ta njohë, si Serbia do të njohë Kosovën si shtet i pavarur me nëpërmjet Bashkimit Evropian, se deri tani nuk ja ka dalë Bashkimi Evropian, le ta themi. Fakti është që ka pothuajse 6 muaj që negociatat midis Kosovës dhe Serbisë kanë ndaluar. A ka ndonjë perspektivë alternative se si Serbia do ta heqë Kosovën nga kushtetuta, si do ta njohë si shtet të pavarur, se kam përshtypjen edhe për faktin se dhe BE-ja nuk ka një zë unik në politikën e jashtme. Do ta ketë shumë të vështirë për të arritur një gjë të tillë. Berat, lutem, shiko drejt për drejt kamerës, se të kemi një komunikim, të shiko nga kamera që të kemi një komunikim më vizual. Po, faleminderit. Po.
Ideja është kjo, pra unë asnjëherë nuk e kam kuptuar deri tash nxitimin ton që të arrijmë një marrëveshje me Serbinë, qoftë ajo finale përfundimtare, duke pas parasysh faktin që nëse dikush ka interes që kjo të arrihet më shpejt, më shumë se sa ne e ka Serbia, pra pse ne duhet nxituhemi? Cila është arsyeja që ne do të nxitohemi sepse Serbia është nuk ishte kjo, Berat, jo. Drejt integrimit të Bashkimit. Berat, unë mendoj, Berat, Serbisë. Berat, sensi pyetjes ishte kështu. Unë mendoj personalisht që për Kosovën është më e rëndësishme që ta njohë Serbia si shtet të pavarur se sa ta njohë ku diu një shtet në Oqeanin Paqësor për gjeopolitikën e Ballkanit. Dhe në këtë kuptim, nuk e vënë dyshim. Ja, ta mbaroj. Në këtë kuptim, teza e marrëveshjes së kufive ishte një mënyrë. A ekziston ndonjë perspektivë alternative se unë nga Beja nuk e shoh këtë, nuk dhe qofsha i gabuar, por nuk shoh që nuk ka as fuqinë ta bëj. Vetëm ta përfundoj. Beja ka bërë çfarë Serbisë që nga fillimi, po sasherisht Gjermania, që nuk do të mund të bëhet antar i Bashkimit Evropian nëse nuk e njeh Kosovën. Pra, është shumë më imediate për Serbinë me njoft Kosovën, sesa për ne me na njoft Serbia. Dhe ky kush ishte shumë i mirë me njoft Serbia Kosovën. Dhe ky kush, ne ne kemi bën janë, dhe ky kush do vazhdoi sipas jush, do qëndroi deri në fund? Besoni që do ta mbaj BE-ja këtë kusht? Patjetër. Berat, 78% e serbëve nuk mundesh me qenë pjesë, nuk 78% e serbëve me sondazhet e fundit nuk e falin Kosovën për Bashkimin Evropian. Kështu që në këtë lloj kuptimi, po ne nuk mund të rrim të mendojmë gjithkohë se çfarë përfiton Serbia, kështu që mos t'i japim Serbisë atë që duhet përfitojë Serbia. Kur bëhen dialogje të këtij lloji, nuk është as pozita kush është më i fortë dhe kush është më i dobët. E rëndësishme është se si të dyja palët fitojnë dhe përfitojnë nga një proces. Nuk ka rëndësi se kush përfiton më shumë apo kush përfiton më pak. E rëndësishme është se çfarë merr Kosova dhe Kosova nuk mund të rrinë në një stagnacion që ka që nga momenti që ka shpallur pavarësinë që vazhdon ta ket. Kështu që në këtë lloj kuptimi Kosova është e dëshiruar nëse s'bën që ta kapërcej këtë pengesë që ka. Serbia dhe... Po Berat. Serbia dhe Serbët e Kosovës kanë fituar me pakën natisorit të drejtat më të mëdha që një minoritet mund të ketë qoftë në Bashkimin Evropian. Tash, ne nuk do të jemi të gatshëm që të japim çdo gjë Serbisë për me marrë njëojën. Pra, ti t'i japim një tretën e territorit për me siguru njëjën. Atëherë shtrohet pyetja, për çka luftuam? Atëherë shtrohet pyetja, për çka po mbardhoi NATO? Pra, ne kemi luftuar edhe për territor, sepse Serbia idenë ndarjes Kosovës e ka pas shumë më herët se sa tash. Nuk, ideja për ndarjen e Kosovës në bazë etnike është ide, si më thonë, e vjetër. Duke thënë këtë që sapo thash, mos mendoj që unë jam këtu duke mbrojtur variantin të ndahet apo mos ndahet Kosova, jam me Thaçin apo jam me Ramushin. Isha kundër konceptit tënd që çfarë na nxiton neve që të japim Serbisë rrugën për të vajtur sa më shpejt në Bashkimin Evropian. Pse duhet ta bëjmë ne marrëveshjen me nxitim? Nuk është çështja duhet ta bëjmë marrëveshjen me nxitim se po e japim Serbisë. Ne duhet bëjmë një marrëveshje dhe kjo është të shëndosh, por ama duhet të nxitojmë ta bëjmë këtë marrëveshje, sepse është kjo situatë që ka Kosova aktualisht, edhe për shkak të mungesës së një marrëveshje, edhe për shkak të mosgjidhjes problemeve që ka me Serbinë. Jo. Kosova ka probleme esenciale me korrupsionin, me krimin. Problemet esenciale të Kosovës nuk janë për shkak mungesës njohjes. Shteti i Kosovës po dështon nga brenda, jo për shkak se s'na kanë gjofë 190 shtete të botës. Pra ne kemi probleme me shëndetësinë, jemi vendi i fundit në arsim në PISA, pra kemi probleme të ngjashme që i ka Republika e Shqipërisë. Ju nuk po vuani për mungesë njohjes. Pra rendi dhe demokracia në Shqipëri nuk kanë asgjë të bëjnë për mungesën e njohjes. Jeni edhe vend antar i OKB-s, keni probleme me drogën, keni probleme me krimin e organizuar. Mendoj që Kosova do duhemi zgjidh këto probleme brenda vetes. Okej. Okay. Jo, me pas një fajtor kujdestar vazhdimisht. Berat, kam një pyetje që mos kthehet thjesht në një debat se duhet apo jo ajo marrëveshje. Sipas jush, keni opinionin që ndrimet tuaj dhe sipas informacioneve që keni, pra gjithsesi sipas jush ai projekt është lënë më njanë. Keni dijeni nëse ka një projekt të ri evropian, propozime konkrete në këtë kuptim? Po, jeni, ideja është kjo. Kosova para disa viteve ka arrit një marveshje në Bruxelles me palen serbe për me kriju një asociacion të komunave serbe, i cili është pakoja atisarit plus. Pra kemi pranu edhe një kompromis, që serbet Kosovës mjavdon edhe disa drejta shtes.
Unë po besoj edhe në bazë informatave që i kemi ne, Gjermania është duke punuar në këtë drejtim. Është duke punuar në drejtimin që manastirëve serbe që janë në Kosovë, manastirëve mesjetare, siç është ai i Graçanicës dhe i Deçanit, t'ju jepet edhe ekstraterritorialitet. Pra të konsiderohen tokë serbe brenda Kosovës. Sipas Gjermanisë, kjo do të ishte një justifikim i mjaftueshëm për Serbinë, për qeverinë e Serbisë, për presidentin Vučić, që t'u thotë serbëve që megjithatë ne e ruajtëm një pjesë Kosovës. Pra kjo do të ishte edhe kjo po spekulohet që mundet me qenë një anapej marrëveshjeve tashmë mes nesh dhe serbëve. Ok, ka pyetje të tjera nga Trueza? Mesa shikoj jo, jemi të qartë. Bushalat, faleminderit për ndërhyrjen. Met, të lutem, me njerë mbas hapësirës publicitare, dua të të pyes nëse ke ndonjë informacion në rreth darkës që po zhvillohet. Po, me njerë mbas publicitetit. Faleminderit Bushala nga Berlini. Faleminderit për këtë lidhje. Kalojmë publicitet dhe vazhdojmë debatin në studio. Rikthehemi, jemi live në Open, është një program që kemi dedikuar samitit Berlinit, nderuar televizionistë, po merren dhe po diskutohet atje për çështje të rëndësishme, perspektivën europiane të Ballkanit Perëndimor dhe sigurisht një marrëveshje të mundshme midis Kosovës dhe Serbisë. Kemi pasur disa lidhje direkte në pjesën e parë me Berat Buzhalen, me Beliun, të cilët kanë sjellë kontribute në studio. Kemi një tjetër lidhje të drejtë për drejtë që këtë radhë kemi këtu nga Tirana, është Edita Tahiri, mirëmbrëma, ish zëvendës kryeministre, ish kryenegociatore Kosovës me Serbinë dhe një sër detyrash të tjera të larta ka mbajtur zonja Tahiri, mirëmbrëma dhe faleminderit që jeni me mua në Open sonte. Faleminderit për ftesën, Eni. Faleminderit që do jeni pjesë e debatit ton. Pas pak minuta e të lidhemi drejt për drejt sërish edhe me Med Beliun, i cili ka disa informacione pikante nga darka që po mbahet mes liderëve prezent. Kujtojmë tu Merkel, Macron, Thatcher, Rama e tjerë. Dua ta filloj me ju, kërkoj ndjesë, jemi pak vones profesor, po janë dinamikat e lidhjes drejt për drejt. Në fakt edhe Këshilli i Ambasadorëve ku ju jeni pjesë ka bërë një letër drejtuar samitit, një letër drejtuar Merkel dhe Macron. Cila është ideja? Natyrisht që është pak jashtë temës së samitit, për të thënë të vërtetën, që nuk ishte trajtimi i hapjes së negociatave. Tema kryesore, siç dihet, po them për qëndrimin që pritesh ishte vënia në tryezë përsëri e përfaqësuesve të Kosovës dhe Serbisë për të vazhduar negociatat. Dhe ajo që, po them, ishte underground, ajo që dukesh pjesa që nuk dukesh, pas një samiti, po themi që ishte, po thuaj se dështuar i Londrës i vitit të kaluar, ose ku ishim as gjikundi, u bë një përpjekje për ta marrë në dorë nga Gjermania dhe Franca, këtë çështje në integrimit jo vetëm të dy vendeve, tre vendeve, po të gjithë Ballkanit dhe dhënia e një mesazhi që Europa na pret. Po Europa e viteve të fundit nuk është Europa që ishte vite përpara, vite që ne i kemi humbur, do ishim sot pjesë e BE-s në qoftë se nuk do kishim humbur ato vite. Edhe natyrisht jemi një lloj ndihme pra. Jo, unë mendoj që është një kurajë që jepet në kohën kur ka një val kundra zgjerimit të BE-s nga një pjesë e shteteve, janë totalisht kundra, pa mërë se ne dim që në procedurat edhe sigur të kemi mbështetjen e Gjermanisë edhe qoftë të Francës, qoftë të Italisë, do kemi vështirësi tjera. Nuk është puna që ke tre me vete dhe i ke tjerë të kundra. Për këtë jemi të shumë qartë. Por edhe të një vale të së djathës ekstreme europiane që është anti zgjerimit, anti popujve që ata mendojnë që jemi musliman, deri këtu arrin puna, po them nga një takim në fund në isha në Vjenë, edhe ishte një manifestim i njërës nga këta forcat, edhe me cilën po bisedoja, dhe më tha nga jeni, i thash unë jam shqiptare, po nuk jeni musliman, më imaginonte, pa tjetër, që do t'isha edhe me në qalë, më kodi unë, në formë deri në mënyrë banale. Nuk ju duka shumë arian për të kjenë shqiptarë, se ta nuk jeni lukurzi, ose lukurerët për të thënë atë. Nëse të këthemi tek realiteti, pra, unë mendoj që është një samit inkurajus, që ka një perspektiv, ka një disiplin,
underground, nga leximi që kam bërë shtypit gjerman, mund them që mendohet që Macron dhe Merkel vun jashtë, po themi, shinave BN, apo Komisionin Europian, edhe duke marrë direkt në dorë këtë punë, nga Merkel jep edhe një si mesazh i, po themi, i lënjes së politikës nga asaj duke lënë një gjurmë, duke lënë një amanet, do thonim shqip, por të gjithë kanë bërë qartë që nuk do kishte çuditëra. Pra ju thoni, bullnet politik për të mbështetur Shqipërinë ka, po negociata në qershor nuk ka. Dhe ne, në Këshillin e Ambasadorëve prandaj, duke ditur që një takim është rasti, Shqipëria shkon atje natyrisht, ne jemi të interesuar për marrëdhënie të mira midis Kosovës dhe Serbisë dhe për gjetjen e një zgjidhje të sa më të shpejtë këtij problemi, por problemi jonë kryesor është hapja negociata. Natyrisht që edhe 5 minuta të jetë diskutuar, kjo besoj edhe në qoftë se kanë marrë një mbështetje, unë mendoj që është një gjë pozitive. Por duhet të jemi të qartë që nuk ka pas çuditëra, nuk ka ndodhur çuditëra. Ajo që unë e quaj shumë të rëndësishme edhe në logjikën e Këshillit të Ambasadorëve është që i është dhënë fund diskutimit mbi ndryshimin e kufive, dhe kjo ne jemi shprehur hapur kundër këtij opcioni. Mendoj që ka qenë një opcion që na çon prapa, është recidiv, nuk sjell asgjë dhe nuk mendoj që ka qenë çelësi i çuditërave. Jam i sigurt që një plan i tillë nuk do ta zgjidhte çështën e Kosovës, edhe sikur të ishte pranuar një gjë e tillë. Nuk... Ju jeni sigurt që ka si Buzhala që është mbyllur kjo çështje apo thjesht është shtyrë? Absolutisht, kjo është meritonte të mbyllet, meritonte. Se ka zëra që thonë që thjesht është shtyrë, do të rimet. Jo, unë mendoj që është mbyllur dhe unë mendoj që është gjëja më absurde që mund të diskutohet në një Europë, në disa vende që duan të futen në Europë, ku zhduken kufit, të trajtojnë çështën e kufive. Kjo është jo vetëm anakronike, po them që është dhe pas sens. Pyetja është dakord është mbyllur një opcion, po çfarë opcioni kanë tani mbi tavolinë ata? Po nuk ishte opcion, unë duhet të them, Iliaza e bëri pyetjen që parë. Po para këta europianët, si duhet detyrojnë Vučićin ta njohin Kosovën? Se kjo ishte pyetja. Kjo ishte po tipnin ndryshimin e kufive, Vučići edhe Serbia do pranonte pavarësinë e Kosovës, besoj që kjo është fantazia e radhës. Ishte kush e shpjegon në këtë drejtim, domethënë që mbyllet një opcion, kjo nuk është vërtet. Nuk është fjala, domun ne po gëzohemi që u mbyll një opcion. Okej, u mbyll ai opcioni, hajtë të gëzohemi që u mbyll. Puna është çfarë ka në tavolinë? Ka ndonjë gjë në tavolinë? Vučići ata marrë Vučići vetë në intervistën i ka pasur dje, ka thënë që unë se kam pas këtë opcion dhe ka thënë dhe gjë. Në qofë se na pranojnë, të themi faleminderit. Në qofë se nuk pranojnë, nuk na pranojnë prap, ju themi faleminderit. Kurse ne, ja ta mbaroj, Alfred. Kurse ne kemi opcion dhe Kosova ka opcionin tjetër, ne duam të hymë. Dhe themi faleminderit vetëm në qofë se hymë. Dhe nuk dhe themi që kemi fajnë ne në qofë se nuk hymë. Nuk e kanë fajnë ata. Pra ndaj themi që ky summit me po themi heqen nga agenda të ndryshimit kufive, nuk solli në gjë të re. Tha një realitet që ekziston, dhe kush e merë si opcion zgjidhje ndryshimit kufive, besoj që ka gabim gjithë ditë. Ky është lajmë, se debati rrëth korrigjimit ose jo kufive, ka qenë një debat i madh i gjithë. Jo, një absurditet. Ka qenë se një vit që nga në qarkullon. Ne kemi dhe deklarimet. Jo, e një ka pas dhe letra të presidentit të Shëbaz, drejtuar dy kryeministrëve, dhe nuk është se shpikëm ne këta. Një gjë konkrete dhe më pas me njerë zonjën Tahiri, e cila mund të në ndryqojnë. Kam iden që për takimet mes thashë dhe presidentit Serb Vučić, për shkak edhe të mënyrës e si ato u zhvilluan, ka pasur edhe spekulime mediatike të shumta edhe për shkak të lojrave të brendshme politike që zhvilloheshin qoftë në Serbi, qoftë në Kosovë, por qoftë dhe interferencat e tyre në Shqipëri apo në rajon. Thaçi ka deklaruar sot që është kundër katër gjëreve, është kundër shkëmbimit të territoreve, thotë që nuk do lejojmë asnjë lloj suvereniteti të dyfisht, as model gjermano-gjerman, të cilin e konsideron të kaluar, as një republikë serbska dhe as asociacioni. Pra, këto janë ato çfarë përjashton. Absolutisht. Dhe jo, po kjo ka të bëjë me ato çfarë nuk kuptohet që mund të jetë oferta gjermane. Dhe ai praktikisht ka dalë kundër një oferte gjermane këtu. Tani ose këtu ka përjashtuar gjithë dyshimet dhe amëncimet që janë bërë deri tani në lidhje me qasjen për një zgjidhje të pranueshme nga të dy palët, nga dy popull, nga dy parlamentet, por dhe afatgjat. Ja, dhe fakti që sot
është mëshuar shumë tek e drejta ndërkombëtare, do të thotë që jemi në vullnet e një diskutimi ku ne e dim se si janë rastet e drejtës ndërkombëtare që janë trajtuar në vende të ndryshme dhe rajone të ndryshme, të cilat nuk lënë shumë vend për nga ato diskutimin që kemi bërë deri më sot. Jam kurioze të di se si e ka lexuar zonja Tahiri samitin e sotëm, deklaratat që janë bërë aty nga Thaçi, nga Vučić, nga gjithë ata që realisht mund nëpërmjet deklaratave të tyre mund kuptojmë se ku jemi, sa i takon idesë së korrigjimit të kufive ose jo, zonja Tahiri. Sipas jush është një projekt i përfunduar? Mendoj që ky samit i sotëm në Berlin është një samit historik, Eni, për tri arsye të mëdha. E para që i dha fund ideve të rrezikshme për ndryshim kufish, dhe pavarësisht që kanë deklaruar sot kjo treshja jone famshme e Ballkanit, pra që dështuan, Thaçi, Rama e Vučić, me sot edhe e kam pranuar dështimin faktit që kanë shku në samitin e Berlinit, ku dihet që qëndrimi gjerman ka qenë gjithmonë konsekuent mbrojtje të shtetit të Kosovës, kufive të Kosovës dhe luftës tonë dhe fitores kundër Serbisë. E dyta, ky samit e ndali një proces të rrezikshëm dhe që shkonte keq në dialogun e Brukselit nën ndërmjetësimin e zonjës Mogherini, e cila kishte dalur nga binarët e parimeve evropiane, pra kancelaria Merkel, bashkë me zotin Macron, e morën nga ato binarë të gabushëm dhe po e venë në binarët e integrimeve evropiane. Fundja kjo është edhe një konfirmim i përkushtimeve që ka ndodhë hiç më pak se në samitin e Sofjes, që 6 shtetet, përfshirë Kosovën, do të jenë antarët bashkimit evropian, natyrisht me obligimet e reformave të tjera. Pra ju thoni, projekti korrigjimit është... E treta, Eni, e kam edhe një matë rasishme. Sot Evropa po e rrimer veten, sepse deri sot kemi pas 2 Evropa apo 2 bashkime evropiane. Nika që në Evropa e zonjës Mogherini, që deshti ta fusë Ballkanin në luftë duke i hapur rrugë, bisedave sekrete e të hapura për ndryshim kufish, dhe tani kemi pra leadershipin e bashkimit evropian të vërtet, i cili e kupton që prekja e kufive në Ballkan bëhet me luftë, ndryshimi është bërë me luftë dhe pra bëhet me luftë nëse duhet. Prandaj, sot po shohim që Evropa po konsolidohet në një leadership të fuqive të mëdha evropiane, si që është Gjermania dhe Franca, madje edhe Britania ka mbrojtur mos ndryshimin e kufive, dhe jam optimiste që bashkimi evropian mo nuk dhe të lejoj figura si Mogherini, pa ndonjë autoritet transition, pra të futet në skenare me këtë trojkën që u bë famkeqe, pra të po vjen keq për Ramën, s'pati nevojë me hyn këto punë hiç. Thaçi, po thoni që ndërhyrja e Ramës ka qenë panevojshme. Panevojshme. Rama kote kote hyni gabimisht në histori, ndërsa Thaçi dhe Vučići, pra nuk e di me çfarë kalkulimesh, po kanë përfunduar keq, kanë dështuar. Ky gabim historik nuk ju shlyhet, me rëndësi që na e mbrojtëm. Fundja unë kam qenë krye negociatore 7 vjet. Unë nuk kam lejuar që të hapen temat e kufive në dialogun e Brukselit. I kam kundërshtuar repsisht dhe kur s'ka ndodhur kjo. Çfarë keni arritur 7 vjet që keni qenë krye negociatore përballë me këto bisedime? Alban, e para po të qenë nervoz shenke që të ka dështu mua kryeministri, e vrejta, po. Po mos së shqetëso, Alban, sepse... Në 20 vjetë karierë kam kaluar një 6 kryeministra, besoj do kaluar një... Po të dëgjova, shumë i shqetëso më qenke. Jo, jo, fare, edhe ma keq, Alban, të pash që po kërkon vin-vin negociata Kosovë-Sërbi, po tia nuk e din që Sërbia është agresore dhe na jemi viktim, a ka ndodhë në botë që agresori dhe viktimat të dytë fitojnë nga
marveshja patësore apo njëra dënohet dhe tjetra shpërblet. Po, ju e dënuat 7 vjet, 7 vjet ju arritët e dënuat Serbinë. E nxorët. Jo, jo, po ju pyeta çfarë keni bërë 7 vjet. S'po ma thoni, po merrni me mua personalisht. Tani po triun të tregoj historitë e mia, nuk ka kuptim ai mohabet. Jeni ju më rëndësishme se sa unë. Më thoni ç'keni bërë këto 7 vjet. Jo, jo, unë s'po flas, unë po ju pyes. Marr me gjërat e argëtimeve. Unë po ta them si një luftetare e lirisë, si ministri jashtme 10 vjet që kam ndërkombëtarizuar çështjen e Kosovës dhe çështjen shqiptare, nuk është lehtë të bëhet lufta dhe paqja. E dyta çka kam bërë unë në Bruxelles, kam integruar pjesën veriore të Kosovës në sistemin e Kosovës, në drejtësi, në polici, kam vënë kufinin mes Kosovës dhe Serbisë, sepse në veri, jarinje dhe bërnjak para dialogut kanë qenë të djegura si reagimi Serbisë ndaj pavarësisë Kosovës. Shkoni dot pra, në veri të Kosovës. Shikoni, ja. Ju, shkoni dot në veri të Kosovës. Mos më tërgjë se të pash nervoz, mos u shqetëso. Edhe diçka po them. Nuk ka nevoj të ngutemi me bo marveshje me Serbinë. E pash se qka i the Beratit. Një proces që shkon keq, nuk duhet të ngutemi. U bo mirë që unë dalë këj proces, u bo mirë që u evidentun të dështuarit si Rama, si Thaçi, tani procesi ka hyrë në rrugën e drejtë. Zonja Tahiri, përshëndetje, mi mbrëma. Po ju ndëgjoj piva pak ujë. Po, jo, është peza tani, si jam unë, se ky ka mundësi të jetë më i mërzitur se unë. Jo, unë përkundrazi, më vjen mirë që... Do të shoha është i mërzitur, vjen një kompak. Ritakohemi, mbas shumë vitesh, kam nderin të kemë bërë intervistën parë, mbas e ju jeni rikëthyrë nga vuetjet që patët, përshka këtë zhvillimeve në Kosovë dhe në Serbi, kërë keni arë për herë parë në Tiranë, dhe t'ju kemë sot për balë. Por, më duhet t'ju saktësoj qëndrimin e kryeministit Edi Rama në lidhe me këtë qështje, i cili thotë, ne inkurajojmë dialogun Kosovë-Serbi dhe mbështesim pa rezervë një marveshje që ka mbështetjen e plot të autoriteteve dhe të përfaqësuesve të popullit të Kosovës, si dhe mbështetjen dhe garancin e shteteve të bashkura të Amerikës dhe të bashkimit Europian. Ky ka qenë qëndrimi permanent i kryeministrit dhe i qeverisë së Republikës së Shqipërisë në këtë proces. Kryeministri Zonja Tahiri, përpara se të përgjigjeni. Po, një minutë ju lutem, përpara se të përgjigjeni, vetëm një artikulim të shkurtër se çfarë ka thënë Rama për korrigjimin e kufive në shtator. Ka qenë një moment shumë i nxehtë i këtij diskutimi. Regjia, lutem, çfarë ka thënë Rama? Zotë Kryeministër, a keni folur me presidentin Thaçi për këtë çështje, keni kërkuar informacion prej tij, ka kërkuar ai mendim nga ju? Kam folur me të gjithë. Ose jo, më saktë jo me të gjithë, por me një pjesë të madhe të atyre që kanë dashur të flasin me mua për këtë. Dhe siç kam folur me ata që janë në Kosovë, kam folur edhe me të tjerë që janë pjesë e kësaj bote vendimmarrëse, qofshin partnerët tanë Amerikanë, qofshin partnerët tanë Gjermanë, qofshin të tjerë, dhe unë kam ndjesinë e fortë që ne jemi përpara një shansi historik. Zonja Tahiri. Po, këtu jam. Për pyetjen e pezës, kjo është literalisht çfarë ka thënë Rama në shtator të vitit kaluar për këtë çështje? Po, sa bukur e lexoj Alfredi deklaratën që është shkruar. Po, Alfredi është gazetar, u desh të di se çfarë u fol në Beograd në tetor të 2016-ës. Unë po ja u tregoj. Nga burimet e dorës parë, se unë ende atëherë kam qenë krye negociatore në Bruxelles në mend Kosovës. Po tregoni bisedimet që keni bërë nga brenda. Jo, po ju tregoj çfarë ka bërë Rama në Beograd, kur vizitoi Serbinë në tetor 2016 dhe madje bujti në Beograd e asë njerës ka bujtë në Kosovë. Shiko, a ka mundësi... Mos u shqetëso, nuk shqetësom. Alfred duhet të ndëgjoj opinioni publiki Shqipërisë i Kosovës. Vetëm një gjë, unë të tregoj që ka është folë në Beograd, prej dorës pare kam, prej delegacionit të Ramës e kam. Dakor, për këto janë... Vetëm më lejo të flasë një rrë, pas të i ledzonë që në deklarata mediale. Oke, no. Më lejo të flasë. Shikoni, era parë që u hapë tema e kufive është hapur në Beograd, ja ka hapur Vučići e Dačići Ramës
Dhe Rama s'ka qeni Zoti me mbyllë këtë temë, me i thanë që për këte Kosovë u derdë gjak e sakrifis 100 vjetë, nuk është vetëm 10 vjetë që i fundit që e din ju, 100 vjetë ne kemi luftu për këte. Tani, me prindë e gjysh e stërgjysh. Dakord. Pra, Rama, jo vetëm që dështoj, Alfred, ka dalë bre, mos është që të thonë? Jo, nuk jo vetëm që dështoj, Rama, më lejët të kry njerë, erdi në Prishtinë, e priti Thaçi. Më vje kej. Më lejo të kryp, të lutem. Po jo përse është spekulim. Po pse, jo jo unë nga dora e parë, se po qatë dora e parë. Kry e negociatore, kam burime dorës parë. Bjem dakord që kryeministri Edi Rama ka qenë i pari kryeministri në historinë e Shqipërisë që ka kërkuar në mes të Beogradit pavarësinë e Kosovës dhe gjithë drejtat e popullit Kosovës. Po jo, jo, jo. Po si, shiko, a është e vërtet? Deklarata, si janë të leta, pa, pra, biseda po sekrete, pa, pra, që damtojnë interesat kombëtar. Tani, këto janë gjëra geopolitike dhe geostrategike. Shikon, pra, Rama, bashkë me Thaçin, sot në Berlin, kanë qenë për të pranuar dështimin dhe për të pranuar që u varros tema e ndryshimit kufive. Fundja, ndryshimi i kufive s'mund bëhet që të bëjmë Serbinë e madhe. Edhe njëherë. Nëse ndrohen kufit, duhet të ndrohen gjithë Ballkanin, se nuk mund të bëjmë Serbinë e madhe, na shqiptarët jetojmë 5-6 shtete. Tani, më lejoni t'ju them tre gjëra. E para, nuk është korrekte të citoni gjëra për cilat asë nuk keni qenë prezent dhe asë nuk keni dokument për ta paraqitur. Është korrekte në një komunikim, aq më tepër në këto nivele dhe për këto çështje, pasi miku joni përbashkët, Arben Xhaferi, thoshte që ne jemi një popull dhe jetojmë në një rajon ku ngrysemi domethënë heroin dhe të nesër në mëngjes ne kthehemi tradhtar nga këto lloj bisedash Alfred, dhe nga këto lloj komunikime. Shumë jetu fol me personin që ka qenë në krye të bisedimeve 7 vjet, lutem respekt pak. E dyta, po ti gazetar bre, a merresh me citime gazetareske, apo ti u desh të hulumtosh çfarë ndodhi në Beograd? Edhe një. Nëse se ke hulumtu, unë ta thash. Okej, okay. por unë jam edhe doktoruar në histori e artit dhe si historian, po, ai sa jam, më duhet i referohem dokumentave. Në këtë rast, unë shof një spekulim dhe nuk shof një burim serios. E dyta, Edi Rama ka mbajtur qëndrime zyrtare, publike, live, në mes të Beogradit dhe i ka thënë Vučićit që hoqi ato kufjet nga veshi, ato që nuk ja ka thënë askush deri më sot, asnjërit nga udhëheqësit të Serbisë publikisht. Dhe e treta, do duhet të jemi korrekt në një gjë, që kryeministri i Republikës së Shqipërisë, zyrtarisht, publikisht dhe në çdo rast ka thënë që ne mbështesim dialogun. Asgjë tjetër. Okay, mbështesim dialogun dhe çdo marrëveshje që do arrin të dy palët, nëse bien dakord populli i Kosovës dhe populli i Serbisë dhe institucionet e tyre. Tahir, 2 minuta. Po, Zotaj, 2 minuta. Po, Alfred, dëgjoj. Po. E para, Edi Rama është kryeministër i Shqipërisë me kushtetutën e Republikës së Shqipërisë, po, udesh të dalë të kundërshtoj idet për ndryshimin e kufive dhe të mbroj shtetin e Kosovës se ka obligim kushtetus. E dyta, po, se kanë bërë Edi Rama shkarkoi Ditmir Bushatin vetëm se doli në mbrojtjet kufive të Kosovës dhe vuri një person që është i gatshëm. Jo, jo, absolutisht. Pasi personale. Alfred, po vje kesi jetë mbrojtë kryeministrin tanë, po apo po i lomi Edi Rama pak, po dalim të ashtë në faqin. Unë mbrojtë të vërtetën, dhe e vërteta është kjo. Jo, ti s'mund ta bësh vërtetën duke lexuar gazetat. Jo, të lutem, po, jo. Ajde vërteta, dalim te Hashim Thaçi. E vërteta është duke i thënë ato siç janë. Fajtori është Hashim Thaçi, Alfred. Jo, fundi Edi Rama ka rancin numër 2 për Kosovë, nuk ka rancin të parë. Ato i keni çështë të brendshme dhe Alfred, nëse je mërzit, po ta them sante, është vorosur ideja e ndryshimit kufive, po, ka dështu. Po sigurisht. Thaçi dhe Rama bashkë me ta. Jo. Ka dështuar okay. Një luft folklorike që keni 2 vjet që e bëni në Kosovë, kurse kryeministri i Shqipërisë ja ka thënë të vërtetën sy presidentit të Serbisë në mes të Beogradit dhe ka mbrojtur gjithmonë vetëm një gjë. Ati ende me çfarë deklarata? Që ne mbështesim dialogun dhe pranojmë çdo marrëveshje për cilën bien dakord udhëheqësit dhe popujt
e Kosovës dhe Serbisë. Ka një tjetër. Qasje është shumë sipërfaqësore, po jo, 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 jo. Dhe me mbështetjen e Shteteve Bashkuara të Amerikës dhe të Bashkimit Evropian. Se kishim fitu Serbinë mas 100 vitesh. Sikur ne jemi geostrateg në Kosovë. Patjetër. Ne edhe por me, edhe me mbështetje me çik Shqipërisë apo jo? Apo po po. Vetëm Shqipëria është e lodhur nga komunizmi i Amerit. Nga Kosova si mi lodhur. Vete luftum ju na keni ndihmu, por mos harroni, ne i kuptojmë gjëra thellë, jo sipërfaqësisht me deklarata letrash. Patjetër. Un po ta them 2 vjet ka pas një proces sekret, shumë i rrezikshëm. Por përfundoi sot, prandaj po e quaj summit historik. Okej, okay, pyetja është këta, domethënë këta Vuçi, Çorama, Thaçi ishin me kokën e vet dhe i bën gjitha gjërat këtu me kokën e tyre, nuk kishin asnjë sponsor, asnjë nxitës, apo ishte Moska dhe Beogradi që po i bënin këto të gjitha. A mund të flas? Patjetër, për ju është pyetja. Po. Prandaj urdhë. Apo më dëgjon? Po, ju dëgjoj, juve po ju dëgjoj gjithkohës. Është e vërtet shumë bukur e tha. Ka qenë ide ruso-serbe, shumë bukur e tha. E kisha të qartë këtu. Dëgjoj, fare nuk kanë qenë të çarçeve amerikane, siç e citoj dikush që Amerika e përkrau dialogun. Po, Amerika e ka përkrau dialogun, por jo ndryshimin e kufive. Po ju pse jeni kaq të gëzuar tani që e morën në dorë Berlini dhe Parisi, dhe këta të dy nxorën më njan, jo vetëm Mogherinin si pas asaj që thoni juve, po nxorën më njan dhe Washingtonin. Pse jeni kaq të gëzuar ju? Po, pa tjetër. Unë jam politikane që ndjeki idet, jo liderët. Se ju po shon ndjekin e liderve. U s'fola, përmenda emra, përmenda qendra politike. Jo, jo, po shihet. Përmenda qendra politike. Nuk përmenda emra. Thash Berlinin dhe Parisin dhe Washingtonin. Mogherinin e përmende ti, prandaj e përmenda. Jo, Alban, dëgjoj. Unë ndjek idet. Me sot, ideja e ndryshimit kufive përfundoi me përkrahjen amerikane. Sepse Merkel ka po udheq këtë proces me përkrahjen amerikane. Besoj që i keni ndëgju sot, lideret kryesor Kosovë-Serbi kanë qenë në ambasadën amerikane në Berlin, sepse me miratimin amerikan është duke u mbajtur samiti. Pra, procesi i cili po zhvillohet me të vërtet, po ndihmon kombin shqiptar. Sepse, ne kishim një rezik që të vazhdojmë jetojmë 5-6 shtete, ndërko që Serbia të marë veriun e pasur, e ka marë Republika Srpskën, do të bënte Serbinë e madhe dhe Rusia do të kthehej për Serbinë Balkan. Zëjtë e hiri, tani unë kam një pyetje. Ju thoni që gjithsesi është një ide e hedhur në kosh, edhe ndoshta nuk e blenë edhe ta diskutoj më, po në djenin tuaj, ka korniza të një marveshje të re, të një ide të re, të një perspektive të re në këtë kuptim të drejtuar tashmë nga Berlini? Kështu, dy-tre gjëra kanë ndodhur. E para, pra, është mbyllur kjo çështje, edhe pse gjithnjë duhet jemi të kujdesshëm. Është mbyllur, pra, nga ana e Berlinit, Washingtonit, edhe Bruxellit. Pse po e them kështu? Sepse Mogherini është në shkuarje, Hani e pat nuk është ftuar. Po ndodhë pra një ndryshimi madhë, në kuptimin e vendosjes e një paqe afatgjate në Balkan, dhe ky proces po zhvillohet në kuptimin e integrimeve evropiane për gjitha shtetet. Për mbajtja e marveshjes Kosovë-Serbi, ende nuk është hartuar, pavarësisht që Berati foli për një ide. Ato kanë qenë ide që janë në planin e Atisarit, por nuk kanë një zhvillim të tillë. Pse nuk ka? Sepse në fakt, janë disa opcione që qarkullojnë. E para është modeli franco-gjerman i përfundimit luftës dhe krijimit të marrëdhënieve fqinësore. E dyta, është përmendur një kohë modeli i dy Gjermanive, të cilën ne kemi hudhur poshtë si Kosovë, sepse kemi thonë modeli i dy Gjermanive takon Kosovës me Shqipërinë, jo Kosovës me Serbinë. Dhe e treta, mundësia është pra që pjesë të planit Artisarit, që Serbia ende nuk i ka miratuar, pra të detyruhet të miratoj. Por jo Artisari plus, kurse si, apo kompetenca ekzekutive për asociacionin e të tjera, sepse
ato janë në kundërshtim me kushtetutën e Kosovës dhe nuk mund të bëhen. Ideja është e qartë. Kam nevojë për një hapësirë publicitare, do rikthehemi, qëndroni me ne zonja Tahir, do kemi dhe lidhje të tjera drejt për drejta nga Berlini dhe do të vazhdojmë sigurisht edhe debatin në studio. Çfarë ndodh me Shqipërinë në samitin e Berlinit, çfarë ndodh me Kosovën në samitin e Berlinit dhe çfarë ka nga darka e famshme e liderëve që me sa duket nuk ka mbaruar akoma. Publicitet e rikthehemi. Rikthehemi në Open, jemi live nderuar teleshikues me lidhjet tona direkte këtu në Tiranë, po gjithashtu edhe në Berlin dhe sigurisht fokusi është samiti i Berlinit, ku u fol për Shqipërinë, pasi kryeministri Rama ka patur takimet e veta me Merkel, Macron e tjerë, po sigurisht që thelbi i samitit ka qenë çështja e Kosovës dhe Serbisë. Ku duket se ideja për marrëveshjen e korrigjimit kufive, një ide për cilën është folur gjatë, është debatuar gjatë, është pranuar ose jo, pavarësisht kësaj, për një kohë, po thuaj se një vjeçare, apo jo, Iliazaj. Përpara se të ta jap fjalën më njëherë, duhet kujtoj edhe një përplasje tjetër që ka patur në Open me kryeministrin Rama dhe ish zëvendës ministrin e jashtëm zonjën Harçi, pikërisht për këtë çështje. Pra, flitej në atë kohë nëse ka patur një pakt midis Ramës dhe Vučić për korrigjimin e kufive. Thjesht për ta kujtuar, le ta shohim debatin. Akuzat që presidenti Serbis më dha mua një dokument për ndarjen e Kosovës... Jo, nuk është dokument, nuk ju ka thënë dokument, flitet për propozim që ju ka bërë, propozim verbal. Ka një qesharak. Propozim verbal. Ka një qesharak. Po qa ishte? Unë kam lexuar se te kryeministër që ka qenë një propozim verbal dhe ju keni qenë pa përgatitur dhe nuk keni arritur të përgjigjeni. Unë po ju pyes çfarë ka ndodhur dhe cili është qëndrimi juaj. Po, tashi unë nuk mund të di se kur ja u tha, unë i referohem medjave. Juve lexoni media dhe shihni media se çfarë thon. Un kaq mund t'ju pyes. Un nuk mund t'ju vej përpara për gjejsisë juve se çfarë keni thënë, çfarë nuk keni bërë. Të lutem, zonj. Juve s'më vini dot mua përpara asgjë, jo përpara për gjejsisë. Ka qenë një debat shumë i fortë në Open. Tregon që është një teori konspirative vijuse që është përndarë nga shumë njerëz pas një bazë konkrete dhe pas një dokument konkret dhe pas një... Por partë përgjitja kjo ka qënë dhe përgjitja e hapë. Ne duhet të themi hapur, për çështë për zgjidhjen e konflikteve midis Kosovës dhe Serbisë kanë ekzistuar dy teza, ose dy qëndrime, sidomos gjatë vitit të fundit. E para ishte qëndrimi BE-s me në krye Gjermaninë, cilë nuk lejonte në mënyrë kategorike ndryshimin e kufive, dhe këtë qëndrime mbështesin politikanë caktuar në Kosovë dhe në Shqipëri, Haradinaj në Kosovë, opozita shqiptare në Shqipëri. Qëndrimi e Gjermanisë. Për qëndrime e Gjermanisë dhe teza tjetër për një marveshje të mundshme të kufive që mbështetej nga Zoti Thaçi dhe nga Zoti Rama, le ta themi. Pra, unë nuk jam dakord me Fredin. Ja të mbaroj. Po më nxjerr një rast, më jese e gazetar. Nxjerr një rast që ai ka thënë mbështetje. Unë kam qenë në debat, mbështetje në dialogun që ka thënë dhe zgjidhin që do marrin të palët. Po dhe Amerika kështu ka thënë, shikoj edhe një shans historik. Ky është një shans për ta rikthyer nëpërmjet dialogut që ne marrëveshje. Ne duhet i marrim në konsiderat opsionin. Primo se nuk thashë që gjë e keq automatikisht thjesht e konstatova. Lindën të nuk kuptonte që nuk ishte një ide që nuk i pëlqente Ramës. Që e konstatova dhe vitemi i gjërat hapë. Tjetër gjë për them. Ideja është tu që madje ka promovuar bashkimin kombëtar. Ne na kujtohet... Që tjetër gjë komplet. Shiko, të lutem. Ne na kujtohet në këtë emision, unë kam qenë këtu kur vajti në Kosovë, që thoshte që fliste për... Jo, në Kosovë, që fliste për bashkimin kombëtar, i bashkimin kombëtar i cili do vinte më pas një marveshje të mundshme me disë Kosovë dhe Serbisë. Leti themi gjërat hapë. Dhe ajo që gjykoj unë, por ndryshe nga të tjerët që i konsideroj tradhtare, ku diun me rallu, nuk e mendoj këtë drejt me thënë, i mendoj si dy qëndrime që kanë qenë të kundra, sepse unë besoj që edhe teza e marveshjes me disë Serbisë e Kosovë, dhe Serbisë dhe Kosovës ka pas një mbështetje, nuk po them nga presidenti Trump, apo nga gjithë administrata e presidenti Trump dhe Shëbas, por nga një pjesë e administratës në Amerikë e kanë mbështetur këtë marveshje, madje të kujtojmë këtu dhe letrën që i është dërguar zyrtarisht dy presidentëve, Thaçit dhe Ramaj. Pra këto ishin dy tezat. Me sa duket do fitoj kjo, dhe për mua kjo do ketë dhe impact dhe në politikën kosovare dhe shqiptare, problemi Shqipërisë në këto momente, gjykoj unë dhe i shqiptarve, është që dy aleatët kryesor, ndërkombëtar dhe tradicional të shqiptarve, SBA dhe BE,
nuk janë në raportet ose në ditët më të mira SBA dhe BE dhe në kryen Gjermaninë, nuk janë në ditët më të mira të raporteve të tyre. Ne e dim fare mirë dhe i lexojmë shtypin ndërkombëtar që Trump me Merkel, Trump me Merkel nuk janë në raportet e tyre më të mira dhe politika e jashtme, sepse ç'a është kjo takimi i sotshëm? Ky është rimarrja e procesit të Berlinit, që u iniciua nga Gjermania dhe që u stopua për 3 vitet e fundit pas ardhjes së Trump në pushtet, i cili ndryshoi komplet filozofinë e politikës jashtme. Pra nga ndërkombëtarizmi, dhe idealizmi, politika jashtme amerikane ndryshoi në atë që quhet realizëm, në realizëm politik dhe Shqipëria u gjen në mes të këtyre dy politikave të jashtme. Ju besoni te ky konspiracioni që ka patur realisht një marrëveshje ose një pakt apo një bisedë, deta qojmë çfarë dua Rama Vučić. Ta zhveshim pak nga patriotizmi. Thonë jam dakord që ti shohësh dy opsione të mundshme. Pra një opsion është të vazhdojë në mënyrë normale biseda me një perspektivë europiane ku kufit nuk kanë asnjë vlerë. Apo kjo është një ardhme që ti mësojmë njerëz të jetojnë bashkë, si çdo thotë, që ndryshosh kufirin, që serbët nuk jetojnë dot në Kosovë, apo pse nuk jetojnë dot në Kosovë, si do jetojnë BE, pse duhet futen BE? Kur kemi një konglomerat popësh dhe ata nuk do të jenë dominus siç mund të jenë në një Serbi të madhe. Kështu që mendoj që ky opsion nuk është realist, nuk zgjidh asnjë gjë. Që e ka një, për korrigjimin e kufive. Që ka bazën në Beograd, e ka bazën në Beograd. Patjetër se duhet kujtojmë që Vučić një 2 vjet përpara doli me deklaratë të madhe dhe tha do t'i paraqes serbëve një opsion që duhet të kuptojnë. Dhe unë pastaj nuk u tha qartë se cili ishte ky opsion, nuk u publikua kur si opsion, po duket që ka qenë pikrisht shkëmbimi i territoreve. Pra, tani të kthehemi ke samiti. Unë mendoj që nuk ishte ky qëllimi i samitit. Ky është një diskutim interesant për ne, por mendoj që samiti bëhesh për të krijuar një perspektivë të qartë, larg iluzioneve, larg Deus ex machina, që është Mogherini për mua, edhe atë kthehemi tek një proces ngadalshëm që nuk ka vetëm vendosjen e marrëdhënieve midis Serbisë dhe Kosovës që duhet finalizohen patjetër me njohjen e një realiteti që skapset mohohet, me po themi me nacionalizëm, ashtu siç është për ne të tjerët që duhet të jemi një shtet i cili duhet të plotësojë standardet e BE-s në të gjitha drejtimet. Nuk përgjigjet profesor, mendoni që ka patur një pakt të fshehtë Rama Vučić apo jo? Unë nuk mendoj që ka pas një pakt të fshehtë, edhe mos ti absolutizojmë gjërat, mund të ketë pas një bisedë. Mund të ketë thënë, mund të jetë bërë një bisedë që mund ta ketë ashtu mund të jetë e vërtetë që e ka gjetur të pa përgatitur Ramën, po që edhe që Rama të jetë futur në këto historisë, besoj se është kaq naiv. Zonja Tahiri, është e vetme që nuk është dakord me, do ta thoni, po një minutë se sa po ndërhyra. Tani edhe dyta. Zonja Tahiri, është e vetme që mendon ndryshe me sa duket në tavolinë në lidhje me këtë. Nuk e pengoj atë, por që të futemi në teori konspirativ, çfarë do merrte Rama nga kjo histori? Më qëndro me Zonjën Tahiri në Splitter. Një minutë tani. Eni, sa i takon paktit, edhe unë mendoj që nuk ka pas pak se është Rama ai që vendos për Kosovën. Por Rama është bërë bardhë si, unë e kam qujtë edhe postjeri, i mesajeve të Vučićit të thaqë. Ska pas nevoj me bo këte, u desh me pre Vučićin me njerat në mramje në tavolin në Beograd, dhe edhe njerë për këta që nuk po besojnë, unë kam burime dorës parë dhe vje momenti edhe i tregoj nga kush i ka marrë këto informata. Po, ne toni sot në open. History. Jeni në open. Ja. Flisti openly, Zonja Tahiri. Jeni, po mos binte kjo ide si që është vorosur sante, do të thoja. Po ka përfundu, s'ka peshmë. Eni, mund të them diçka? Kam një, kam pezën i cili me zi pret të bëj një debat me ju prapë. Jo, nuk do bëj debat. Jo, pezës pe i pëlqej kanë të deklarata mediale me shkrim, kjo nuk po meret me pëlqësi. Zonjë, respekte maksimale, por... Jo, më befasove, Alfred. Së është qështje personale. Më befasove, gjëja s'po din qka ka ndonë në tetorin e 2016 në Beograd. Por, nuk... Ti edhin po ashtu sa vërë takime sekrete ka pasë me zvuqi që... Po, tani, juve vete thatë që ato i keni nga ti për njërë bushangës. Një minutë, Zonja Tahiri, ta japin njërë fjallin. Juve vete si kur thatë që ato indikacione i kishit nga Ditmir Bushati. Abe kuptuam gabim. Jo, më one vetëm
Po ju them që Ditmir Gushati i hyni në histori kombëtare pozitivisht. Prap sepse spekulim. Mbrojti kufit e Kosovës. Jo, Ditmiri, jo. Okay. Kam, tani, po ju tregoj nga mediat e kam, një gazetar. Zonjë, faleminderit. Tani ka një problem, se zonja tha që nuk merrem me emrat përveçëm, po merrem me çështjet dhe ndërkohë është parë vetëm me Edi Ramën, me Mogherinin, me Hashim Thaçin dhe me Ramush Radinajn. Okej, okay, sepse ja, jo, janë të pashmangshëm. Me idet, Alfred, kundër ndryshimit kufive, idet e rezikshme, e dyta, barci du të mu thonë kush ishin. E dyta, apo ti po donë me imshe barcit e ideve të rezikshme. E dyta, je, nuk kemi asgjë për të fshehur ne të dy, paktën. Ja, po, idet e kanë edhe barcit. Okej. Okay, a donë me ti përsërit, E dyta, ka një problem të madh, jo vetëm me ju, në përgjithësi si kulturë, qasje të debatit politik në lidhje me këtë çështje, e cila automatikisht përkthehet si një luftë e brendshme politike palësh dhe rreshtimesh, kush është pro Ramushit, jo, Radinajt, kush është pro Hashim Thaçit ose kundër. Ti e të fol me mua, jam protagonistja e bisedimeve kosovo-serbe. E di, ju kam përcjell me shumë sukses. Jo, Alfred, dhe me shumë vëmendje. Shemi tu fol këtu kush është kryeministër. Unë po ta them, Alfred. E dyta. 7 vjet vetëm nuk jam lavdu, përndryshe e kam bllokuar çdo tendencë për prekje kufishe territoresh. Pra, kur doni kjo lojë e rrezikshme, e kundërshtova për t'ju dëshmu gjithë juve shqiptarve që okej, okay, mbahet mendaj që është gjithë, gjithsesi. E dyta po ta them, Alfred, edhe ty edhe të gjithëve. S'ka kush shqiptar që mundet me i prek kufit e Kosovës. Po sigurisht, shqiptarët që nuk e lejojnë. Po sigurisht, edhe unë bashkë me ju do shkojmë atje dhe nuk do të lejojmë kur prekjen e kufive të Kosovës në asnjë mënyrë. Veç jo me dhe gazeta, pas një arsye. Po në vend ngjarje. Po në vend ngjarje. Vetëm një gjë që ta mbyll, jo ta mbyll tezën. Aq e vërtetë është kjo që e gjithë ky debat që është bërë këtë periudhë në lidhje me çështjen e marrëveshjes së mundshme dhe bisedimeve mes Prishtinës dhe Beogradit, mes Kosovës dhe Serbisë, sa që kjo ka ndikuar në ripozicionimin e palëve politike për luftë të brendshme brenda Kosovës dhe efekti i kësaj është fakti prit. Jo, nuk është e vërtetë për Shqipërinë. Dhe këtë do të them. Kjo mund të ketë ndikuar në Kosovë, por nuk është e vërtetë për Shqipërinë, që kundërshtoj pak dhe atë që tha Eni. Sepse e pam dhe sot, për shkak edhe të pozicionit dhe të vendimit të marrë nga qeveria e zotit Haradinaj për 100% e tarifave për mallat serbe, sot zoti Haradinaj ishte në Berlin dhe shkoi dhe e ripozicionoi pozicionin e tij politik duke treguar që u forcua nga kjo debat dhe nga kjo lojë politike. Ndërkohë që nga Tirana ishte vetëm kryeministri Edi Rama dhe Ilir Meta nuk ishte, pavarësisht se atje ishin edhe presidentët e vendeve tjera, ndërsa Ilir Meta jo. Kështu që nuk ndikon fare tek Shqipëria kjo gjë. Alfred, shiko, Eni, a mund të flasë po, ajo? Po, zonë të jiri. Alfred, shiko, historikisht ne vense me shiku problemet tona edhe mangësi tona në mënyrë të drejtë për drejtë dhe me pas mendim kritik ndaj tyre, po befasohem, kemi hyrë shekullin 21 e endes, po bojmë bal me vu gishtin mangësive dhe problemeve që vinë nga lideret ta. Po si është e mundur, more, kjo mbrojtje krejt e verbët nga ana jute edhe Albanit. Jo. Ka dalni? Kjo tregon, pra, që ju jeni një anshme në këtë histori. Jo. Dhe ju jeni involvuar në çështjet e politikës brendshme. Unë jam protagoniste, pra, ndaj po flasë kash me gjopatë. Jo, se... Me nuk pa e për keqë, pa e për shumë. Jo, jo, shumë, e rëmbeve, zonja të iri. Shiko, juve Rama o mësu, me o mëllë gojen, edhe ju tash një mojë, kur shlirë o një të tjetë. Dijo, vazhdo fol për ato që di, jo për ato që nuk di. Tani, por unë nga dora e para. Vazhdo, po pikërish, prandaj po të them. Dora e para. Fol për ato që di. Dora e para. Tani, ajo që dua të pyes, duke me gjithë respektin e madh që kam për juve si 7 vjetë që keni qenë krye negociatore. Jo, keni krijuar 30 vjet, Aldan, se 30 vjet po luftoni. 137 vjet.
30 vjet Alban, po ti po, dhije, nuk po mbin. Edhe jo da. Para luftës edhe gjatë luftës. Vjet. Tani pyetja ime është e thjeshtë. Ju përballë atyre kur keni negociuar, gjithkohës i keni treguar se si e keni la me gjak Kosovën? Apo keni kriju në një ide gjatë kësaj kohë, se cili është ai opcion që do ju nxjeri Kosovën, por natyrisht edhe Serbinë, se fatkeqësisht nuk i ikni dot vetëm tavolinës pa u bindë dhe Serbia që duhet ikni nga kjo tavolinë dhe t'i mbyllni historitë. A e ke menduar ndonjëherë se cili është ai opcion? Dhe sot që jeni kaq e gëzuar për një opcion të ram dhe shumë mirë bëni që jeni e gëzuar për atë opcion. A keni ndonjë ide se cili është ai opcion që i vyen Kosovës, por që i detyron dhe serbët ta njohin Kosovën? Mund ta thuash këtë? Patjetër. Faleminderit. Gjatë viteve që unë kam udhëquar, janë bërë 33 marrëveshje dhe shumica janë zbatuar, përfshir pra ato që i thash, kufiri e zhvur mes Kosovës dhe Serbisë, është integru veriu në drejtësi, polici, dogana e të tjera fusha. Zonjë, nga gjitha këto, më pyete çfarë kemi bërë, fal fal, po tri, nuk pyeta çfarë keni bërë. Nuk pyeta çfarë keni bërë. Kjo punë është punë pa mbaruar, jo 33, po edhe 133, meqense i ke qef numrat e mdhënj. Marrveshje të keni bërë. Ajo që po pyes është për këtë punë të pa mbaruar, e cila duket sikur ka mbetur aty ku ka nisur historia. Dhe fatkeqësisht edhe pas vendimit të gjykatës ndërkombëtare në lidhje me pavarësinë e Kosovës që i quajti të drejtë shpalljen e pavarësisë dhe i dha drejt legjitimit Kosovës, u përkeqësua situata në Kosovë. Dhe e pozicioni i Kosovës për shkak të aksionit serb. A mund të më thoni juve se çfarë opcioni keni ju? Ju personalisht dhe të i gjithë grupi juaj që jeni të gëzuar, cili është opcioni që nxjerr Kosovën nga kjo histori? Nuk jem gjendje me pa diçka. Nuk jem gjendje me pa që ngutja e këtyre tre liderëve. Po lëre ngutjen, më cili është opcioni juaj, po ju pyes më zonë. Po më dëgjoni një herë, pastaj do të flas edhe për opcionin. Po. Vetëm mos më thuaj jam apo si jam gjendje unë me pa. Ju lutem tregoni juve çfarë shikoni. Po a ke durim me ndëgju? Po pa tjetër, por vetëm ju lutem mos e personalizoni, mos më thoni që nuk jam unë gjendje me pa. Mirë, se çfarë jam unë gjendje me pa, ta tregoj. Ama më tregoni ju se çfarë shikoni. Ju lutem. A jenë gjendje me ndëgju? Pa tjetër, shumë, ma dje. Këtu kanë qenë agenda personale të këtyre tre liderve, se cili pati nevojat e veta dhe nemën të protagonizmit këtu u damtu Kosova dhe kombi shqiptar. Tani po dalë të pytja. Kjo është tipike zidhja mes personalizim, Kosovës, është e kundër të asaj që thatë. Të dalim të përgjigjetësh? Po pra po, por jemi akoma të personalizimi. Jam të folë me Albanin. Më falë. Zgjidhja të cilën e kemi shtru si proces, është kjo. Njohja reciproke mes Kosovës dhe Serbisë, në pas të drejtës ndërkombëtare dhe në pas konfirmimit që ja ka bërë gjykata ndërkombëtare për drejtësi, pavarësisë së Kosovës si një akt legal dhe legjitim. Serbia po merr shpërblim, e di që e këtë mendjen të shpërblimi në dëgjom. Shpërblimi i Serbisë është integrimi evropian. Pra, Serbia po joshet një integrim evropian, ashtu kështu i për të mu marë Serbia në bashkimin evropian, nuk është e letë se me vete e sjellë Rusin, pra kjo është një kompromis për bashkimin evropian për tja apur derën Serbis. Ky ka qenë dhe ky është procesi. Serbia të shkojnë bashkimin evropian, edhe Kosova, në këmbim të njohjes, kjo është edhe qëndrim Gjerman. Nuk e dohë Serbin, po bën sakrifit që e merë Serbin, po thotë, që do me fut në bashkim e Europia. Po ja sjaroj pak, po ja sjaroj pak se s'koj kupton dhe dhe tërvisi. Alban, kjo është qëndrim Gjerman, Alban. Cili? Qëndrimi Gjerman, disa vjetë ka. Po si ka mundësi janë shumë për para nesha ta në procesin e integrimit. Po apo më dëgjën pak? Jo, jo, shiko, ideja është se bët një deklarat shumë të fort, madi akuz për bashkimin e Europian. Prej dores pak. Kjo është akuz për bashkimin evropian. Vjelute, përveç jam marrë me dialog, zonjë është akuz. Po pra, po, keni dy probleme. Jo, zonjë, keni dy probleme. Keni dy probleme. Një pyetje nga profesori që nuk po arrita bëjë. E para, po personalizoni çdo gjë në këtë diskutim. Dhe e dyta, po flisni pa burime dhe gjithmonë thoni burimi dorës parë. Po, kjo nuk është serioze. Ose cili flet në burimet e vetë, Alfred? Alfred,
edhe të tjerët. Gazetari si tregon burimet politikani, jo, jo, politikani. Tregon. A ka mundësi mund të gjithë? Ka mundësi. A ka mundësi mund të gjithë? Jo, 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 me doj që këshu nuk do shkojmë asë gjikundi. A ka mundësi me mund të gjithë? Jo, do më dëgjoni dhe mua, prej gjë. Jo, jo, Neritan, më lejo se se kryua. Të përgjigjen, profesor, të përgjigjen e taj a fjallet. Po, përgjigju të lutem dhe do të dhe ka një pyetje dhe përgjigjen. Arsia Eni që kam shku me emra se gjitha mbrojtësit e thaqit e tramës të tin tavolin, pra ndaj u deshte dhe unë me shku me emra. Hajde dalim tani të ide. Zonja të ide. Hajde dalim të ide. Mentalitet shumë i vjetër. Digjo, digjo. Kja kje generatimet shumë të erigja. Hajde dalim të ide tani. Pa pra. Sepse njerëzit e mdhej merën me ide, nuk merën me emrat përveçëm si që morët ju dhe tani. Po, po, sa shpejt mësove, po, shumë shpejt mësove, bravo. Pa tjetër, pa tjetër. Hajde dalim të ide, bravo. Shikoni, Serbia ka bërë luftën, sikur edhe vetë Gjermania që më vje keq me e përmend. Kur e ka humbu luftën e dytë botërore, vetë e ka pranuar, pra humbjen, dhe ka pranuar pasojat. Tek Serbia nuk e kemi këtë qështë. Situatë, Serbia madje nuk e pranon që ka qenë agresore në Kosovë, Kroaci dhe Bosnje. Pra, këtu e kemi problemin. Qëndrimi Gjerman, raport me Serbin, vazhdimisht ka qenë qëndrim i marjes mësimeve, që Serbia të ndjek modelin Gjerman, që të marë përgjegjësinë për fajësinë, dhe mbiate ta një pavarësinë e Kosovës dhe si shpërblim të shkojnë në bëjë. Kam një pyetje nga profesor Ceka. Tani t'i lejmë këto historitë se nuk në Gjermania, se është dhe Rusia që nuk e përmëndëm, për është... Jo, përmënd, profesor, po. Ujko është mirë mos përmëndet, se është po mos ishte Rusia, gjitha këto gjëra do ishë më thjeshta. Ta pranojmë dhe këtë fakt. Tani, e dim gjëndinë, qështja jo vetëm e Shqipëris për të bërë antare BE-s, është një perspektiv, po dhe fëmijëve tonë, sa më shpejt futet Ballkani bashkuar, aqë më të leta duhet jenë edhe vitet i do vinë, jo vetëm për ne, po edhe pasarësit tanë. Tani unë do ju pyesja këtë vjo thjeshtë, në qofë se ju do të merë një përsëri kryesin e grupit të bisedimeve me Serbinë. Se mi nesër do të ju thonë, merë një përsëri, qërë do bënit? Profesor Ceka, puna parë është në Kosovë të bëhet një platformë me një qëndrim unik. Ne kemi përqarje tash për tash, sepse me një anë është Thaçi si president dhe në anën tjetër janë pjesa tjetër e spektrit politik dhe është problem si të ndërtohet konsenzusi rreth një platforme. Cila do të ishte platforma? Platforma do të ndërtohej mbi të drejtën ndërkombëtare në rastet kur shtetet kam pasur luft, dhe këte platformë unë ja kam dorëzuar nemën të qeverisë Kosovës në vitin 2014 në Bruxelles, pra është e tëra e përpunuar si platforme Republikës Kosovës për fazën finalet bisedimeve, ku hynë njohja reciproke mes dy shteteve, reparacionet e luftës, jo thjesh vetëm dam shpërblimet, por i tërë kompleksiteti i reparacioneve të luftës, pra prej qështje se dhunimit grave gjatë luftës të zhdukurve, deri te damet që janë bërë planin, do thosha, fizik, material, ekonomik, shpirtëror, e të tjera. E fundit është sukcesioni, apo ndarja e pasuris së ish Jugoslavis, ku Kosova ka qenë njëra nga njësit federale dhe një teta e pasurisë e ish Jugoslavis i takon Kosovës. Mbi këto kushtet të njohjes reciproke, pra, to janë ato që Serbia duhet të jetë gatshme t'i pranoj dhe jo, si që po thojnë disa, ulemi barabart, fitojmë baras, jo kjo nuk është e mundur. Kam një apsirë publicitarë, kemi pyetjet fundit, oke, Iljazaj, shkur, të ludhem se jam të. A i drueni ju duke par gjasat, Serbia do eci më shpejt në procesin e integrimit, a i drueni kësa gjëre, se pastaj ndoshta blokon gjithë procesin e Kosovës? Jo, ne, jo, shikoni, aty ja përgjigje, ne kemi garanca, jo nga gjithë vendet antare bashkimit e Evropianë, por nga aleatët tanë, Evropian dhe Euroatlantik, që Serbia nuk mund të antarësohet në bashkimin Evropian pa njohur pavarësinë e Kosovës dhe
Një kusht tjetër që do ta ketë. Disa kapituj të negociatave vazhdojnë, ka hap. Ju lutem, ama ju e dini që janë procese, i duhen edhe 10 vjet servis, pa. Ju lutem, patjetër bëj stadi avancuar i proceseve. Un po ju them, kur vjet te dera, që i bjen 5 deri 8 vjet, ky është kushti, njohja e Kosovës si dhe pamundësimi që ta bllokoj Kosovën. Këto janë dy kushtet që i kemi të garantuar. Shpresoj shumë që dihet kjo që thoni ju. Flasim prap. Shpresoj shumë. Flasim prap, po. Publicitet. Publicitet dhe rikthehemi në pjesën e fundit. Rikthehemi, jemi në minutat e fundit, nuk kemi më shumë se 15 minuta në fakt, kjo është maksimumi që mund të na japi edhe programacioni në Top Channel, të cilat do të shfrytëzojmë sigurisht për të folur për përfundimet e samitit të Berlinit. Faleminderit tani për Kosovën dhe idenë e një marrëveshjeje të re, pasi duket se të gjithë bien dakord që marrëveshja është shumë për folur për korrigjimin e kufive, duket se ka rënë. Çështja është se çfarë do të ndodhë edhe me Shqipërinë. Zonja Tahiri, do doja edhe një ndërhyrje për Shqipërinë nëse ju e keni. Nuk e di nëse keni ndjekur faktorin Shqipëri brenda samitit. Mendoni që jemi më afër apo më larg tashmë çelës negociatave? Në fakt vetë kriza politike në Shqipëri është një prej faktorëve me të vërtetë që nuk e ndihmon Shqipërinë në këto pritjet që i kanë në raport me hapjen e negociatave dhe kjo është për keqardhje. Zakonisht nuk kam prirje me folë për çështjet e mrendshme të Shqipërisë, por mendoj që çdo qeveri, jo vetëm në Shqipëri, kur ballafaqohet me krizën, e para dhe bazike është të di të ndëgjoj dhe jo të refuzoj në mënyrë arrogante, kjo është parimi i parë. Dhe nuk ka të bëj me Shqipërinë, ka të bëj me çdo leadership. Po flas edhe si ekspert në këto punë. Pra kam bërë magjistraturën në Harvard për çështjet e qeverisjes në shkollën John Kennedy, dhe një prej landve nga David Gergen e kam pasur leadershipi. Pra, një leadership që refuzon të balafaqot me probleme, nuk e ka gjatë. Dhe kjo nuk është mirë për Shqipërinë, sepse ndikon me shumë aspekte. E keni fjallën për Edi Ramën, jeni, tani kush është në leadership? Jeni, që ti vëmë emrin gjërave. Jeni shumë një anshme dhe paragjykuse. Tani të dalë edhe në Kosovë. Jeni shumë e njëanshme dhe paragjykuese. Të dalë pa Kosovë që të pushon. Jeni shumë e njëanshme dhe paragjykuese në lidhje me sepse për leadershipin, po dalë pa Kosovë. Jo, se s'mund dilni ashtu me kapërcime pindarike. Po se po shqetësohesh, jo, atë ti gazetari e ti nuk je në garë për zgjedhjen. Dua të sqaroj që leadershipi i qeverisjes së Shqipërisë e ka pasur dorën të shtrirë për dialogun me opozitën gjithmonë, në mënyrë permanente, në çdo kohë. Por, opozita shqiptare ka refuzuar në mënyrë sistematike të t'i përgjigjet dialogut, të pranoj dialogun dhe okay, të shkoj në Komisionin Parlamentar për Reformën Zgjedhore, ku adresoheshin shumica e pretendimeve të opozitës në lidhje me proceset zgjedhore. Një opozit që refuzon dialogun. Alfred, unë e pata me qytetarën. Jo, e pate me Edi Ramën. Alfred, 400.000 qytetarë. Po, Edi Rama dhe 400.000 qytetarë që e kam braksi Shqipërinë. Edhe njerë. Kontrata shoqërore ka dështu, Alfred. Edhe njerë. 18 milion qytetarë europian vjetë e kanë braktisur vendin e tyre dhe kanë emigruar në për vendet e tjera të Bashkimit Evropian, jetojmë në një epokë tjetër zonje dhe kanë frikë se ngatërrojmë kohë. Po duket qenë ke protagonisti Machiavelli tipik se... Jo, un jam i realizmit. Un jam i realizmit dhe po ju them dhe kjo çonte dështimi i qeverisjeve. Sapo të mbaroj emisioni. Sapo të mbaroj emisioni do u nis një video të prodhuar nga The Economist para 3 ditësh, që e tregon që 18 milion europian brenda vitit kaluar kanë emigruar në vende të ndryshme të Bashkimit Evropian për punë të ndryshme, gjermanët në Britani, britanikët në Spanjë, spanjollët në Itali, italianët në Francë, e kështu me radhë. Ç'a është kjo? Kjo është po. S'ka lidhje kjo. Mungesë sundimi ligji po. Kush e tha? Mungesë perspektive po. Jo, është për shkak të pozicioneve politike, për shkak të pozicioneve politike që keni kundër Edi Ramës dhe pro opozitës, po.
dhe është e dallueshme sot. Sot kemi një soi atë. Sot është e dallueshme. Sepse mund të bëjmë. Jo, te Edi Rama gabimi i kufive ato kur. Jo, s'ka lidhje fare, s'ka lidhje sqaruar. Do të havim edhe një herë tjetër. Ishte spekulim i pastër nga ana juaj. Me fjalën tuaj spekulim, kjo çështje nuk justifikohet. Do të flasim përsëri se këto janë gjëra historike, janë gabime historike. Patjetër, kur të vim momenti këtë Kosovë në Shqipëri. Mos flasim me spekulim, po flasim me argumenta dhe jo me emrat përveçëm. Gjendja shumë e rëndë. Të gjithë po e dim. Mungesë ekonomie po. Mungesë perspektive. 4.5% rritje ekonomike më lartë në rajon. Gjysma e vendeve të punës në vitin 2018 të hapura në Ballkanin Perëndimor janë nga Shqipëria. Unë do kishotizmin e kam lexuar tash po e shoh në vepër. Faleminderit e kryva. Po për Sancho Pancho ne keni atje mes tuaj. Zonja Tahiri, sipas jush, pse zoti Meta mungonte në samitin e Berlinit kur ndërkohë që presidentët e tjerë harruan të pyesin dhe Bushalën për këtë çështje? Shikoni, unë mendoj se e para ka me rasti ka qenë që është ftuar edhe Thaçi, edhe Haradinaj, sepse Kosova ka qenë pika kryesore e këtij samiti dhe fakti që këta kanë mendimet e kundërta dhe fakti që bota e ka parë që Thaçi është i vetmum, ka qenë mirë që dy zëret kanë qenë atje. Tani tek rasti i Shqipërisë nuk e di edhe s'dua të spekuloj, veç përshëndes edhe një herë presidentin Meta për një qëndrim kombëtar për mbrojtjen e kufive të Kosovës. E vonove këtë. Këta e vonove. Po më mirë vonë se sa kur, apo jo? Oke. Oke, pyetja e fundit që kam për panelin. Më afër apo më largë negociatave, shumë shkurt, nuk kam më shumë se 5 minuta. Një fjali. Do jetë fat i madh për Shqipërinë nëse ne na hapen negociatën në qeshorë. Kjo tjetë, anë kjo është në klishe. Jo, fat i madh, jemi më largë. Më largë, pra, më largë, në këto kuptim. Në këto kuptim thash fat. Oke, Dudush. Ndoshta dua më shumë informacione që ta lexojmë këtë histori, por një gjë dhe për këtë ndoshta duam prapë informacione, se shumë pritshmëri ishin që në takimin kokë më kokë të Merkelit me Ramën do të diskutojë edhe situata në Shqipëri. Duket se një gjë e tillë nuk u bë. Kjo është ajo çfarë pam deri tani. Pastaj çfarë do ndodhë më tej? Shkurt, qëndrojmë të pak, një fjali. Politikisht, jemi më pranë se kur, dhe qëndrimi i zonës Merkel ka qenë shumë i qartë, më i qartë se asë një herë tjetër, dhe kjo të regon që gjitha reformat e ndërmarra nga qeveria e kryeministit Edi Rama, por edhe gjitha qëndrimet që kanë bajtur edhe në raport me zhvillimet politike brënda në Shqipëri, i kanë dhënë drejt mazhorancës. Profesor. Është një samit që s'ka të bëjë fare me po themi, perspektivën e hapjes së negociatave. Fakti që është biseduar me Merkelin dhe ka pas një mbështetje nuk zgjidhet në gjë të madhe. Ajo do zgjidhi është muaj qershor. Që do jetë një muaj jashtëzakonisht i vështirë dhe unë do thoja i pamundur për të hapur derën e negociatave. Mos e paraqyjojmë. Dona duhet të presim dhe të shohim. Një muaj pune do jetë për gjithë qershori, negociatat, zgjedhjet, shohim se ç'do ndodh në këtë qershor, shumë gjëra për të ndodhin. Faleminderit Peza, Dudush, faleminderit Ilazaj, profesor Ceka, faleminderit zonja Tahiri që ishit me ne në lidhje të drejtë për drejtë, kënaqësie veçantë. Sigurisht falenderojmë të gjithë lidhjet e tjera të drejtë për drejta që kemi patur gjatë mbrëmjes së sotme nga Berlini kryesisht nderuar rishikuesh ku u mbajt edhe samiti i sotëm. Takimi i ardhshëm me Open është në orën 21. Natën e mirë.